Mirëmbrëma nga Ditari orës 19 në A2 CNN, pas pak do të ndiqni. Kuvendi miratoi aktet normative për pandemin dhe amendoi kodin penal për ndëshkimet në kohë fatkeqësie natyrore. Majoranca jo vetëm që mori parasysh propozimet e presidentit Meta, por shkoi edhe më tej duke zbutur masat e parashikuara me burg. Sërish numëri i shtuar i rasteve me COVID-19 sot u raportua 24 raste të reja, ku Kuksi u zgjerua me 3 dhe Shkodra me 12 të infektuar. Në total janë 518 të prekur, 227 të shëruar, ndërsa shkoi në 26 numri i viktimave nga virusi pandemik. Mirëmbrëma zonja dhe zotëri, mirë se po ritakojmë edhe sonte në këtë transmetim të drejt për drejt në ekranin e A2 CNN. Do t'jemi edhe sonte me Ditarin special nga ora 19 deri në orën 22 bashk në këtë orë transmetimi me lidhje të drejt për drejta në vend, botë dhe rajon për të parë shifrat dhe përdisimet e fundit në raport me pandemin COVID-19. Do të shohim edhe përmbledhje të detajuara informative të përgatitura nga redaksia jonë e lajmeve për tema si këto. Shumë shtete europiane po lehtësojnë masat kufizuese përballë ngadalësimit të përhapjes së COVID-19, por OBSH paralajmëron se kontinenti i vjetër vazhdon të jetë në syrin e ciklonit të pandemisë dhe rastet po arrin në 1 milion. Presidenti Amerikan Donald Trump thot se SBA e ka kaluar pikun e pandemisë dhe disa shtete do të rihapen këtë muaj, ndërsa raportohen mbi 30.000 viktima dhe 640.000 të prekur. Të nderuar shikues, këtë hapësirë informative e nisim me agjendën e aktualitetit në vend, do të ndalojmë në politik. Parlamenti miratoi aktet normative për pandeminë dhe amendoi kodin penal për ndëshkimet në kohën e fatkeqësisë natyrore. Majoranca jo vetëm mori parasysh, por edhe tejkaloi propozimet që presidenti Meta dërgoi në kuvend duke ulur disa dënime. Nga foltorja e kuvendit, kryeministri Rama shprehu bindjen se qeveria e tij e ka kaluar me sukses fazën e parë në luftën kundër COVID-19. Unë po ju bëj thirrje, mos bashkëpunoni me Covidit, votoni kodin. Arsyet për këtë ashpërsim masa shkreu i qeverisë dhe nga foltorja e kuvendit. Është i vetmi kod penal në Europë që nuk ka asgjë. Ka, po, vetëm për kafshët. Si karantinohen kafshët? Këto masa duen pikërisht sepse ne do të hapemi. Këto masa duen pikërisht sepse po të shikoni numrin e shkeljeve. Ka ardhur në rritje sa më shumë garantohet sistemi shëndetësor. Këto ndëshkime do të jenë vetëm për zgjatjen e gjendjes së jashtëzakonshme nga epidemia. Dhe aty mbaron efekti i tyre dhe janë në kod nëse larg qoftë do të ndodhi një herë tjetër. Kryeministri thotë se projeksionet e ekspertëve të pavarur flisnin për një bilans tragjik, prej 18.000 të vdekurish nëse nuk do të ishin marrmasat, ndërsa shifrat e qeverisë për 2.800 viktima. Duke parë që ky numër sot është gati 100 fish më i ulët, Rama pretendon se qeveria e tij deri më tani nuk ka gabuar, edhe pse lufta në 2 fronte ende vijon. Falë të gjitha orientimeve të dhëna ka provuar se në këto kushte dhe për këtë fushë Shqipëria nuk ka kujt t'i ketë zili. Fare. Po e fitojmë, mund ta themi me plot gojën, betejën në frontin e shëndetësisë dhe ne do ta fitojmë edhe betejën në frontin e ekonomisë. Këmbgulja e mazhorancës për 15 vite burg për çdo kënd që shkakton përhapjen e pandemisë me pasojë vdekje njerëzore u thye përpara disa radhave nga presidenti Ilir Meta. Veç formulimeve sqaruese, kreu i shtetit kërkoi që dënimet maksimale për të njëjtën vepër të dënohen me burgim nga 5 deri në 10 vite burg. Një ndërprerje e seancës kaloi pritshmëritë dhe mazhoranca përfundoi duke u zbutur edhe më shumë se propozimi i presidentit. Kuvendi të shprehet lidhur me këtë propozim që ka dakordsinë të 4 grupeve parlamentare apo jo. Varianti final i miratuar e çon dënimin nga 3 deri në 8 vite burg. Më herët shoqëria civile kishte kundërshtuar këtë nismë si shkelje të drejtave të njerëzit.
Por seanca parlamentare u zhvillua në kushte të jashtëzakonshme dhe në respektim të rregullave për mospërhapjen e Covid-19. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi apeloi që në të ardhmen shëndetësia të jetë në fokus të investimeve dhe jo një aneks i tyre. Në fjalën e tij, Ruçi pati edhe një parashikim në përballjen e Shqipërisë me pandeminë koronavirus. Të gjithë të barabartë përpara masave, deputetët e Kuvendit të Shqipërisë u rikthyen jetës parlamentare fizikisht, por me kontrolle të rrepta, distancim social, ministra të ulur në lozha, deputet në ulset e gazetarëve. Matje temperature, mask e doreza. Edi Rama ishte përjashtimi nga rregulli. Në krye të herës, kryeparlamentari foli me përulje për heronjtë e vijës së parë të zjarrit kundër Covid-19. Gramoz Ruçi apeloi që në të ardhmen shëndetësia të jetë në fokus të investimeve dhe jo një aneks i tyre, ndërsa u duk optimist se Shqipëria do të jetë një truall më i begat për investime pas kësaj lufte. Në më shumë investime për shëndetësinë dhe më shumë mbështetje financiare për ta. Shanset janë që të dalim nga kjo pandemi si një ndër vendet më të sigurta të planetit. Kjo mund sjell një qasje të re të vendeve të zhvilluara për të investuar në vendin tonë dhe ne duhet mendojmë për politika agresive për tërheqjen e këtyre investimeve. Dhe ka shkelur kushtetutën. Ata të cilët duket se nuk u pajtuan me mazhorancën ishin opozitarët, që nga shkelja sipas tyre rregullore së Kuvendit e deri tek votat nominale kundër të hedhura në kuti. Keq përdorimi që po i bëhet një deputete e kolege, grua në këtë parlament për të ndryshuar kodin penal. Ndërkohë ka shkuar në 26 numri i viktimave në vend nga Covid-19. Një 64 vjeçare nga Tirana ka ndruar jetë ditën e sotme, e cila mbahet e intubuar prej 2 javësh në spitalin Shefqet Ndroqi. Ndërkohë në total numri të prekurve në vend tashmë ka arritur në 518 persona. Zëvendës Ministria e Shëndetësisë krahas punës kolosale të këtyre ditëve në terren dhe jo vetëm, nuk na e ka kursyer mundësinë e informacionit në ekranin e A2 CNN, ku përveç përditësimit të shifrave na ka sjell më afër fjalën dhe llogaritë e ekspertëve të angazhuar për përballimin e betejës me pandeminë. Zonja Mira Rakacolli na bashkohet në pak minuta transmetim sonte për të na dhënë pak më shumë detaje nga situata. Zonja Rakacolli, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe një herë juve për kohën. Do donim leximin tuaj të lakorës që kemi ne aktualisht për pandeminë. Çfarë na thot për vijimsinë në vendin tonë, natyrisht duke pasur parasysh shifrat e fundit, të cilat duket se japin një ide të paqëndrueshme nga dita në ditë? Ajo, nuk do ta thoja këtë. Leximi i kurbës është një gjë që pritet me kuriozitet nga të gjithë dhe sidomos nga komiteti i ekspertëve dhe është ajo që neve ndajmë sapo marrim vesh shifrat e një dite më parë. Nuk do të thoshja që është e paqëndrueshme, sepse niveli në të cilin luhaten numrat janë nivel të rëndësishëm i parashikueshëm dhe janë nivel luhatje brenda asaj që ka gati mbi një javë që themi të kurbës së sheshtë. Pra, vazhdojmë të themi që pavarësisht sot sidomos është dukur sikur janë rritur rastet, janë brenda atyre limiteve ose brenda atyre intervaleve që vazhdon kurba që të jetë e sheshtë, që epidemia të jetë e kontrolluar me një numër të moderuar rastesh. Dhe në leximin e kurbës nuk duhet vetëm të shohim numrin e atyre rasteve të reja që dalin, sepse ato në kushtet e një pandemie dalin edhe në sajt të një hetimi shumë të hollësishëm epidemiologjik që bëhet, por duhet të nisemi shumë edhe nga numrat e njerëzve të shtruar në spitale, sepse janë ata të cilët tregojnë gravitetin e epidemisë. Dhe numri i njerëzve të shtruar në spitale, siç me kuriozitet dhe është ndjekur nga të gjithë, është një numër i cili ka ardhur në ulje, domethënë një numër i moderuar. Zonja Rakacolli, sa është aktualisht numri i personave të hospitalizuar në Shqipërinë, nëse ky raport është një tregues i drejtë për situatën në vend? Numri që është aktualisht në Shqipëri, në të dy spitalet Covid-1 dhe Covid-2 janë rreth 11 ose 12% të prekur, dhe kështu që është një gjë shumë e mirë. Për sot flas. Dhe përkthyer në shifra dhe për më tepër gjendja e tyre aktuale, si mund të raportohet nga orët e fundit? Sot janë rreth 45 pacientë të shtruar në dy spitalet, nga këto
janë të intubuar, pra të intubuar kuptohet që është gjendja më e rëndë në të cilën ndodhet vetëm 3, dhe ata janë në Spitalin Shef Qendroqi, ndërsa në shërbimin e kujdesit intensiv të pa intubuar në të 2 spitalet janë së bashku rreth 5 pacientë. Zoja Rakacolli, po më thoni se mbetemi në skenarin e kurbës së qëndrueshme, atë që ekspertiza e kishe parashikuar për këtë interval kohor. Megjithatë, a ka një stepje të ekspertizës vendase për ndryshim të trendit? E kam fjalën për mundësinë e rritjes së rasteve, por edhe viktimave, për shkak të shifrave të lëvizshme nga dita në ditë, apo jo domosdoshmërisht ulja është një tregues? Nuk mund të themi që pritet një rritje rastesh, sepse askush nuk mund të parashikojë me saktësi gjithçka, jo vetëm në kushtet e një epidemie nga një virus i panjohur, por edhe në kushte ku epidemia zhvillohet edhe nga shkaktar të njohur, por siç e thash edhe më përpara, deri tani ne nuk kemi asnjë të dhënë që të mendojmë që do të kemi një ndryshim të përkeq të rasteve. Megjithatë, ditën e sotme janë paralajmëruar edhe janë aprovuar, në fakt kanë marrë edhe dritë njëshile të parlamentit ndryshimet në kodin penal për shkelësit, le të quajmë, të rregullave për të mbrojtur shëndetin dhe popullsinë me rregulla rigoroze që tashmë do të jenë bazuara edhe në legjislacion. Nëse marrim fjalën tuaj si fjalë ekspertize, çfarë parashikojnë këto ndryshime nëse e shohim në profilin shëndetësor? Po, jo, besoj që keni fjalën për ndryshimet që kaluan në ligjin e sëmundjeve infektive. Ligji i sëmundjeve infektive është një ligj i cili është aprovuar nga Parlamenti në vitin 2016. Ka qenë një ligj i cili është shumë i mirë, domethënë në sajt hapësirave që ka dhënë ky ligj, kemi marrë masa goxha të mira për kontrollin e sëmundjeve infektive kudo në vend. Por një epidemi e këtij lloji, siç ka ndodhur ose më saktë një pandemi e këtij lloji, ka qenë një gjë e paparashikuar dhe ka vënë në vështirësi të gjitha sistemet shoqërore dhe shëndetësore në mbar botën. Në kushtet kur kishim një virus të panjohur më parë, një virus me një prekje kaq të madhe, edhe që shkaktonte vdekje aq shumë, ishte domosdoshme që në kushtet ku nuk kishte as edhe një medikament, edhe aq më tepër një vaksinë, ishte domosdoshme që të merreshin e vetë një mas që mund të parandalonte ose mund të kufizonte më saktë këtë përhapje ose mos të përballte këtë lloj përhapje, ishin masat parandaluese që siç e dini u morën herët në vendin tonë. Këto masa parandaluese kanë gjetur një karakteri që nuk kanë qenë ndonjëherë më përpara. Të gjithë jemi dëshmimtarë që nuk është bërë ndonjëherë në ndonjë epidemi një lloj kufizimi i tillë kur janë mbyllur shumë qendra, janë mbyllur shkolla, kopshte, janë mbyllur biznese, do të thonë janë vendosur kufizime oraresh dhe kjo gjë nuk mund të mendohej më përpara kur nuk kemi qenë në kushtet e njëjta. Kjo gjë bën që në kushtet e këtyre masave ti kontrollosh ato, ishin jashtë, është detyrë e qeverisë patjetër, por ishin jashtë gjërave të parashikuar në ligj. Prandaj këto gjëra duheshin patjetër që të viheshin në ligj, jo vetëm për situatën tani, por dhe nëse më vonë do të kishte ndonjëherë më mbrapa, do të kishte pse ligjet nuk bëhen vetëm për sot. Për këtë arsye u vendos që ne të gjithë e kemi parë që të mund të mbajnë këto masa, duhet patjetër të kontrollohen nga policia, ndonjëherë nga ushtria, dhe për këtë arsye në ligj është vendosur ndryshimi që bën në linjën e sëmundjeve infektive është që në raste pandemish të tilla siç është kjo pandemi, ose në rast fatkeqësisht natyrore apo emergjencave të tjera, që provojnë një risk shumë të madh për shëndetin publik, kur mund të kërkohet nga ligji ndërhyrja e forcave të armatosura dhe atyre të policisë së shtetit me kërkesën e ministrit të shëndetësisë. Ky ishte një ndryshim që u bë. Ndryshimi tjetër që u bë u fut koncepti i vet karantinimit, sepse në ligjin e parë, në ligjin e 2016-s, ky koncept nuk ishte i futur dhe ne të gjithë e dimë se sa i vlefshëm është ky edhe sa mirë po funksionon në Shqipëri, kështu që u fut edhe ky si koncept. Dhe ndryshimi tjetër që u bë në ligjin e sëmundjeve infektive ishte ai i penaliteteve, sepse të gjithë e dimë që jemi dëshmimtar që jo të gjithë i kanë zbatuar ato masa të cilat janë rekomanduar nga ekspertët dhe nga autoritetet e vendit dhe penalitetet për ata që nuk i zbatojnë u sakton penalitetet dhe u sakton penalitete mjaft të mira, do thosha në kuptim të ruajtjes së shëndetit publik.
Pra, penalitetet të vlefshme, Zoja Rakacolli, në njërën anë, policia, ushtria, ndryshimet në kodin penal që edhe ju po i cilësoni të domosdoshme për hir të mbrojtjes së jetëve njerëzore. Nga ana tjetër, një zgjatje e fashës së orareve të lëvizjes gjatë ditëve të javës, edhe mundësia për t'u rikthyer gradualisht normalitetit që tashmë po diskutohet si një mundësi reale dhe afër nesh. Megjithatë, sa të gatshme për këtë hapje shihni u Shqipërinë në qoftë se shohim këto dy anë dhe këto dy kontraste? Atëre, zgjatja e orareve edhe marrja e këtyre masave patjetër që është bërë nga një diskutim shumë i hollësishëm edhe shumë i përgjegjshëm i komitetit të ekspertëve. Pra, ka qenë një, si të thosh, një analizë e situatës e bërë prej tyre dhe që është menduar që kjo në situatën ku jemi nuk do ta rëndojë epidemin, por duke thënë dhe atë gjë tjetër, që duke aq më tepër që u vendosen edhe këto masa për ta kontrolluar zbatimin e atyre këshillave që jepen. Pra, nuk është një hapje siç është më përpara. Do të jetë një hapje ku njerëzit do të ruajnë distancimin social nëse do të ketë në një vend që do fillojë punën, do jetë përdorimi i maskave, do jetë mosgrumbullimi, pra këto hapje do shoqërohen me një sër masash që të sigurojnë mos agravimin e situatës. Zoja Rakacolli, ju jeni edhe personaliteti shëndetësisë dhe jeni njeri i fushës. A mendoni se nesër, në rast të hapjes edhe rikthimit në normalitet, qoftë edhe të pjesshëm, duhet të investohet edhe kulturalisht, edhe për mendsinë e njerëzve, për një lloj trendi të ri jetese, edhe sa e përket distancimit social, edhe një lloj karantinimi modern që ndoshta do duhet përballemi përgjatë? Unë mendoj që kjo, edhe pa qenë njerëz të fushës, unë mendoj që kjo tashmë ka kaluar në mendje shumë njerëzve. Dhe po thuhet që kjo do të jetë një trend ndryshimi në sjelljen e njerëzve, jo vetëm për Shqipërinë, por do jetë një trend ndryshimi mbarbotror. Zoja Rakacolli, nga ana tjetër, ajo që pyesin të gjithë dhe stepja më e madhe është se pavarësisht se flasim për një kurp të sheshtë ose të qëndrueshme dhe ekspertiza nuk shkon dot më larg se kaq për momentin, duke monitoruar shifrat nga dita në ditë. Sa janë kapacitetet tona shëndetësore aktualisht? A rrezikojmë të kemi një kolaps sepse me sa duket edhe sisteme shëndetësore të shumë sofistikuara dhe përgatitura që ne kemi parë sot kontinentin amerikan, por edhe shtetet evropiane, duket se nuk ja dolën dot shumë mirë me këtë betejë, duke mos e parashikuar fluksin e jashtëzakonshëm. Po, është e vërtetë, për vendet pa ato ju ndodhi që në fillim të epidemisë, mos harrojmë që po mbyllim javën e 6 dhe duke mbyllur javën e 6, ne jemi në një vend, në një moment kur në spitalin infektiv ka një kapacitet për 120 shtretrish dhe janë të zënë, siç u thash, vetëm rreth 40. Në spitalin shef qendror që ka një kapacitet për 192 shtretrish, pra ne them që jemi mjaft mirë të kontrolluar, jemi mjaft mirë të programuar, por të shpresojmë që asnjëherë nuk do kemi nevojë që të shfrytëzojmë plotësisht këto kapacitete. Zoja Rakacolli, nëse ktheheni në retrospektiv dhe analizoni numrin e testeve që ne kemi kryer nga java në javë dhe strategjia të cilën Shqipëria ka ndjekur në këtë drejtim, a do thoni se ishit e kënaqur dhe jeni kur shohim konfigurimin aktual që ne kemi me të prekur, edhe natyrisht duke pasur mundësinë ta pasim disi situatën në kontroll, dhe a do doni që ne të kishim më shumë kapacitete, ndoshta për të arritur dhe për gjurmuar më shumë për prevalencën e këtij infeksioni i cili është lehtësisht i përhapur dhe ndoshta mund të kishim një shifër më transparente sot? Një po filloj nga fundi që Shqipëria është shumë transparente, po problemi i testimeve është një problem i cili është mjaft i diskutuar, jo vetëm që është i diskutuar në botë, është një gjë që është në Shqipëri, por është edhe një gjë që është e diskutuar në botë dhe komiteti i ekspertëve, siç e kemi thënë qysh në fillimet e kësaj epidemie, i është përmbajtur strategjisë që është në një strategji që përdoret në pandemi dhe një strategji që përdoret në fillim të infeksionit, pra që përdoret në momentin kur epidemia është kthyer në pandemi, në gjendjen e rastit dhe në gjurmimin e hollësishëm të kontakteve që ka pasur ai rast. Dhe praktikisht po të ndjekësh shifrat, domethënë siç kanë qenë nga testimet që kanë shkuar, u kapën ato rastet e para, u pa rastet e kontaktit. Rastet e kontaktit shkonin rreth 40, si thuash. Mbata nga ato 40 dilin 5 të tjerë. Atëherë shkonte në 60, shkojnë në 100 dhe kështu gradualisht po ta shohësh kurbën, domethënë kurba ka ardhur vazhdimisht, testimet kanë ardhur duke u rritur, gjithmonë në përputhje me njerëzit e dyshuar. Pra janë testuar ata njerëz që kishin pothuajse plotësonin kriteret, pothuajse 100% për të qenë pozitiv.
Pra nëse ne themi që kemi bërë në ditë 200 testime, ka qenë fjala që këta 200 njerëz kanë qenë të dyshuar që mund ta kishin smundje, mund të ishin të 200 pozitiv. Dhe fakti që nga ta kanë dalë për shumë, nëse janë për 220 testime, kanë dalë 22 veta, ka dalë vetëm 10% e tyre, tregojnë që numri është tërësisht, nga ana statistikore, është tërësisht i mjaftueshëm për të thënë që këtu është bërë një hetim i mirë dhe kanë dalë ato raste të cilat pra nuk janë bërë raste kot, janë bërë raste që kanë qenë të gjitha probabël për të dalë si raste pozitive. Pra, po më thoni se hetimi dhe gjurmimi në vendin tonë kanë qenë procese eficiente. Megjithatë, zoja Ragacolli, dua t'ju pyes për rastin e qytetit të Shkodrës, ku ka pasur një lloj kritike për hetimin dhe gjurmimin për shkak të shtimit të numrit të rasteve brenda pak ditëve, gjë që është konfirmuar dhe ka ndodhur edhe më sot. Pikërisht ajo që unë nisa të them është pikërisht vetë Shkodra e cila tregon se sa mirë është bërë hetimi epidemiologjik. Unë do isha e shqetësuar nëse ato 24 raste që kanë dalë, domethënë që kanë dalë, jo 24 raste, më fal, por ato 12 raste, të cilat kanë dalë sot në qytetin e Shkodrës, do të kishin qenë 12 raste njerëzish të sëmurë që do paraqiteshin, edhe do t'i gjendje sepse ishin smur, do shkonin në spital se ishin smur. Në fakt ato një pjesa më e madhe e tyre janë raste asimptomatik, raste që i kanë kontaktuar epidemiologët si raste probabilisht që mund ta kishin infeksionin. Dhe kanë qenë mbi 50 raste që janë dyshuar dhe kanë dalë vetëm 12. Pra tregon që masa e njerëzve që janë testuar ka qenë më se mjaftueshme dhe këto raste janë gjetur nga hetimi, janë gjetur pikërisht nga kontrolli i hollësishëm që u është bërë këtyre njerëzve. Pra po më thoni se qëndrojnë në proporcion testimet me nevojat aktuale. Ndërkohë, ka pak ditë që kemi një vatër të rele, ta quajmë dhe është Kuksi, dhe ka nisur nga Mantelbardhët, pikërisht nga një infermier infektuar dhe tashmë numri është rritur, dhe Mallakastra ditën e sotme. Zoja Ragacolli, a besoni se strategjia duhet jetë po e njëjta, me të njëjtin agresivitet në çdo qytet, apo ka vende, qytete të cilat ndoshta do donin një akses edhe qasje ndryshe? Jo, ne mendojmë të gjithë që strategjia është e njëjtë për të gjithë dhe strategjia është ndjekur e njëjtë gjithandej. Po pikërisht në rastet e Kuksit për të cilat folët ju, u kap rasti që ishte simptomatik dhe rastet e tjera që u kapën nga ky rast ishin raste asimptomatik, pra i kërkuan vetë. Në grupin e gjitha atyre kontakteve që kishte pasur personi që rezultoi pozitiv, dolën rasti që s'kishin asnjë shenjë, që nuk do kishin shkuar dhe s'do ishin marrë vesh fare që ishin të smur. Pra, mendoj që vetëm duke u nisur nga kjo gjë, mendoj që si kjo strategjia e ndjekur nga komiteti ka qenë një strategji e arsyeshme, do thotë. Ndërkohë, nëse flasim për numrin e testimeve dhe kapacitetet të cilat aktualisht i kemi në dispozicion, a mund të jemi të kënaqur dhe të ndihemi të sigurt? Po, dashin e kemi marrë një komiteti ekspertëve ka marrë një përgjegjësi për këtë dhe natyrisht që themi që e kemi bërë në mënyrë të përgjegjshme dhe vetë zhvillimi i epidemisë, do thosh ja unë e tregon, unë e thash edhe në fillim, se sa e rëndë është një epidemi dhe a zbulojmë neve sa raste kanë, varet shumë edhe nga njerëzit e shtruar në spital, se nëse nuk kapet një kontakt, nuk kapet një rast i cili është asimptomatik, atëherë rasti i spitalit nuk mund të mos kapet, se rasti i spitalit patjetër që do përfundon në spital, ose rastet e rënda që kanë nevojë për intubim, është e pamundur të mos kapen, sepse ato të tërë do shkojnë në spital. Dhe numri i vogël, relativisht do thosh, ai vogël, po i spitalit është i vogël, numri relativisht i vogël i njerëzve që janë të shtruar tregojnë që këto shifrat, të cilat tregojnë numrin e njerëzve të prekur, janë reale, janë në përputhje me situatën reale që ka vendyr. Në fakt, ky ishte një tregues i qëndrueshëm edhe për shkencën botërore dhe ulëmtimet e fundit, sidomos në SBA dhe Itali, të cilat numrin e të hospitalizuarve e shohin si një tregues edhe më realistik se kurba e ditës. Megjithatë, ne kemi një sinjal tjetër pozitiv. Ministria njoftoi se javën e ardhshme do të nisë një testim i dytë antitrupash që do të bëhet fillimisht tek mjekët, policët dhe ata që janë në fazë shërimi. Zoja Ragacolli, për çfarë bëhet fjalë dhe cili do të jetë funksioni i këtij testimi të dytë? Po validohet ky test, i cili do të jetë një test, ky test e shpejtë, testi serologjik që do t'rregojë krijimin e antitrupave në njerëzit të cilët kanë pasur kontakt dhe ndoshta mund të japi edhe një ide më të madhe, si të thuash, ose më të mirë për faktin që sa njerëz kanë si kanë personeli shëndetësor ose njerëzit që kanë pasur mundësi, kanë pasur atë rastin që të jenë më shumë në kontakt me virusin, a janë prekur ata dhe kanë qenë asimptomatik.
Kështu që do të jetë një gjë që domethënë që do të fillojmë besoj javën tjetër, kështu që do të kemi kur të fillojmë do të kemi edhe një lloj gjëje më konkrete edhe më të detajuar për të informuar publikun. Zoera Kacolli, unë ju falenderoj për këto minuta që na dedikuat, orë më të lehta pune dhe shëndet për ju, natën e mirë. Shumë faleminderit ju edhe për gjithë informacionet e përgjithshme dhe reale që jepni. Faleminderit. Të nderuar shikuese e ekranit të A2CNN, ne rikthehemi sërish zhvillimeve kryesore të ditës. Qeveria ka bërë sërish ndryshime në buxhet, të cilat rrjedhin nga emergjenca e COVID-19. Pas ndërhyrjes në muajin mars, Këshilli i Ministrave miratoi një tjetër akt normativ që prek shpenzimet dhe jep një hapësirë më të madhe qeverisë për të përballuar krizën. Me producenten ekzekutive të ekonomisë në A2CNN, Aurora Sulçe, do të sqarojë me detaje pikërisht ndërhyrjet e fundit të qeverisë. Aurorën e presim në komunikim të drejtë për drejtë. Mirë se vjen dhe mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Alba. Aurora, qeveria tashmë ka rishikuar buxhetin e këtij viti. Cilat janë ndryshimet kryesore? Në fakt, Alba, ishte një ndërhyrje që pritej. E ka thënë Ministri e Financave Anila Denaj në studion tonë A2 Business Week rreth 2 javë më parë që pritej një ndryshim sërish i dyti për këtë vit i draftit më të rëndësishëm të financave publike, buxhetit 2020. Ajo që the ti është e vërtet bëhet për shkak të financimit të paketës së dytë financiare të prezantuar nga kryeministri Rama të hënën e kësaj jave. Ndryshimet kryesore kanë të bëjnë me një shkurtim të shpenzimeve të qeverisë qendrore dhe rritjen e fondit rezerv të Këshillit Ministrave. Thënë ndryshe, ne kemi mësuar që janë rreth 55 milion dollar, në cilat do të shkurtohen shpenzimet e qeverisë qendrore, 10 milion janë shkurtimi i investimeve publike, ndërsa pjesa tjetër janë rialokime të ndryshme, por edhe një pjesë edhe rishikimi i kontratave koncesionare, si edhe pagesave të ndryshme të mirëmbajtjes. Ndërkohë, mësohet se rritet deri në 162 milion dollar fondi rezervi i Këshillit Ministrave, i cili do shërbejë në masën 135 milion për financimin e paketës së dytë financiare të qeverisë të prezantuar tashmë dhe pjesa tjetër për emergjencat të cilat mund të duhen gjatë rrugës, duke pasur parasysh se deri më tani askush nuk e di se sa do zgjas pandemia e koronavirusit. Unë kam mësuar nga burimet sigurta në Ministrinë e Financave që ende ne teksa po flasim bashkë dhe me teleshikuesit në qeverinë, në kryeministri më saktësisht, janë duke u bërë ndryshimet e fundit dhe duke u finalizuar akti normativ i rishikimit të dytë të buxhetit të këtij viti. Ne do ta kemi sapo këto negociata të përfundojnë dhe padyshim në kohë reale do ta përcjellim për gjithë teleshikuesit tanë. Aurora, për ta thënë qartë për shikuesit që na ndjekin, ndryshimet në buxhet nënkuptojnë se qeveria nuk ka para? Ndryshimet në buxhet janë disa para më shumë në duart e qeverisë për të financuar të gjithë paketat financiare dy gjysej të prezantuar deri më tani. Qeveria në këto momente ka para, pasi janë 3 burimet përveç rishikimit të buxhetit, të cilat kanë gjeneruar fonde të konsiderueshme. Kujtojmë që rreth 10 ditë më parë u emetua obligacioni me vlerë 100 milion euro. E thënë ndryshe, qeveria mori borxh në tregun vendas të qytetarët dhe bankat tregtare në Shqipëri, një borxh për 100 milion euro. Ky fond u përdor kryesisht për financimin e paketës së parë financiare, e cila u prezantua nga kryeministri Rama në 19 mars. Menjëherë më pas u garantua dhe kredia në vlerën e 174 milion dollar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, 174 milion euro. Ndjes nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, ndërkohë që janë edhe 50.7 milion euro të cilat do të jepen nga Bashkimi Evropian. Po vlen të theksohet që kredia FMN-s dhe fondet e Bashkimit Evropian do të kërkojnë minimalisht një javë deri në 10 ditë kohë që të lëvrohen. Në këto kushte, qeveria duhet të rishikonte buxhetin për të pasur disa para në arkën e saj, për të financuar atë që thash më lart, paketën e dytë financiare, duke pasur parasysh se edhe kryeministri ka deklaruar tashmë që pika kryesore e kësaj pakete, që është dhënia një pagese prej 40.000 lekësh për 176.000 personat, ku përfshihen 10.000 të dalë të papunë nga sektori turizmit, 66.000 të papunët e biznesit të madh, 100.000 të vetëpunësuarit e biznesit të vogël, që edhe pse ligjërisht i kanë hapur aktivitetet e tyre për shkak të kufizimit të orareve dhe situatës përgjithshme e koronavirusit nuk kanë gjeneruar asnjë fitim pasi nuk kanë bërë xhiro dhe këta përfitojnë pagesën. Dhe ky fond, i cili përllogaritet në 70 milion euro, kryeministri Rama ka deklaruar se do të lëvrohet deri në datën 20 prill. Pra deri në 20 prill të 176.000 persona do të kenë llogaritë e tyre bankare shumë më prej 40.000 lekë për person, e cila do të jetë e vlefshme deri në fund të majit. Në këto kushte, qeverisi duheshin fondet për të realizuar sa më shpejt këtë financim të pikës kryesore të paketës së saj të dytë. Por siç thash më lart, para tashmë janë siguruar edhe është vetëm çështje ditësh.
Financim të cilin tashmë e kemi edhe të bërë publik, megjithatë Aurora nuk mund të të lë pa pyetur për elementin më polemizues të këtij diskutimi financiar. Si e kanë pritur bizneset paketën e dytë? Në fakt nuk kanë qenë shumë entuziast. Mund të them që e kanë pritur disi më mirë se sa paketa e parë, e cila ishte tërësisht sociale dhe nuk vendoste në asnjë pik fokusin tek biznesi, por edhe e dyta nuk ka plotësuar kërkesat e tyre, dhe me të drejtë në fakt. Dy janë elementët të cilët në paketën e dytë janë të fokusuar te biznesi. E para është garancia sovrane në vlerën e 150 milionë eurove, me qëllim që biznesi mund të marrë kredi në banka me interesin e shlyejë qeveria për nevojat e tij, ndryshe për likuiditet, për të furnizuar me lëndën e parë, për kapital qarkullues dhe siç thash, interesat i paguajnë qeveria dhe fokusi duhet kryesisht tek biznesi prodhues dhe ai fason. Pika e dytë është hyrja e pagesës tatim fitimit për gjithë biznesin deri në tetor të këtij viti, ndërsa për sektorët cilët janë më të prekur, që rezultojnë sektori fason, call centera, turizmi dhe biznesi i vogël automatikisht pagesa e tatim fitimit shtyhet për në dhjetor të këtij viti. Këto janë dy lehtësi të cilat duken që kanë në fokus biznesin, ndërsa shtyrjen e tatim fitimit u mirëpritet dhe ka pasur deklarata zyrtare për këtë gjë. Ne dëgjuam dje edhe në në Business Week ku kishin ftuar dhe përfaqësues të biznesit. Pika tjetër ngre shumë diskutime sepse nuk dihet ende, duke qenë se ne nuk e kemi të zbardhur aktin normativ të paketës së dytë financiare, nuk dihet se si do të jenë elementët plotësues të garancisë sovrane. Kujtojmë që garancia e parë sovrane, ajo me vlerë 100 milionë euro, për cilët bizneset mund të merrin kredi në banka për të paguar punonjësit e tyre, duket sikur nuk po funksionon, nëse do t'i referoheshim këtu denoncimit që për herë të parë Donika Mici, një nga fasonistët më me eksperiencë në Shqipëri, nga bizneset më të vjetra në fushën e fasonit, nuk arritur dot të aksesojnë nga garancia sovrane sepse bankat, ashtu siç ajo deklarojnë në ekranin ton, nuk ja kanë dhënë kredi, nuk ja kanë miratuar me argumentin sepse ka një kredi tjetër dhe nuk ka likuiditet. Por bizneset do i adresohen bankave duke shfrytzuar garancinë sovrane pikërisht sepse ju duhet likuiditeti, sepse po ta kishin nuk kishin arsye të shkonin në bank. E duket se ky ngërç tani lot kuptohet që do jetë shumë i vështirë për të përfituar nga instrumenti që qeveria ka zgjedhur. Le të themi që garancia sovrane është një instrument tipik vetëm për Shqipërinë, sepse vendet e tjera të rajonit, për të mos diskutuar vendet më të zhvilluara, kanë preferuar dhënie direkte mbështetje direkte për biznesin nëpërmjet dy formave. Pra, Aurora, duket se kjo është pakënaqësia, sepse tashmë bara më e madhe do të lihet një marrëdhënie ose vlerësimi subjektiv mes bankës edhe subjektit, bankës dhe individit. Sigurisht, pra në vetvete ajo nuk ndryshon asgjë, është një marrëdhënie normale kur një subjekt, qoftë individ apo biznes, i drejtohet sistemit bankar për të marrë një kredi. Edhe pse garancia sovrane është aty dhe presupozohet që biznesi nuk do të vendosë kolateralet e vet, sërish në momentin që i nështrohet analizës së riskut, ajo bëhet një situatë normale. Nëse diskutojnë që ka një kredi tjetër, sigurisht biznesi konsiderohet me risk edhe me një potencial më të ulët të kthimit të kredisë në analizën e bankës gjithmonë, por duke qenë se ka një rritje të kostove dhe nga uhaja, por pikërisht këto ngërçe duhen zgjidhur sepse shumica e bizneseve në Shqipëri janë me një kredi tjetër, sepse kështu funksionon ekonomia shqiptare. Kështu ka funksionuar edhe çka do t'i përjashtonte nga kjo skemë lehtësuese apo jo? Automatikisht do ta bënte të paksesueshëm këtë skemë, të paksesueshëm garancinë sovrane të qeverisë. Edhe kjo do të bënte që biznesi të ishte sërish në pikën e fillimit, pra aty ku nuk do të ketë para për të paguar punonjësit e jo më pastaj në fazën e ringritjes për kapital qarkullues apo investime. Aurora Sulçe, unë të falenderoj që na e bëre më të qartë situatën. Faleminderit ty Alba, punë të mbarë. Ndërkohë ne rikthehemi sërish zhvillimeve dhe reagimeve të ditës. Me përjashtim të një neni, Partia Demokratike kundërshton të gjitha ndryshimet që qeveria bëri në kodin penal. Në një komunikim me gazetarët, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi qeverinë për mungesën e transparencës për mënyrën se si po e menaxhon Covid-19. Për ne, një pjesë e mirë e propozimeve nuk kanë qenë nevojshme. Testimet, si një vendimarrje strategjike, politike dhe as pak teknike, që shtron rrugën për t'i dhënë njerëzve qartësinë që meritojnë, se sa do të zgjas karantina, për t'i dhënë shqiptarëve që kanë bërë sakrificën çmimin e merituar të kësaj karantine, që do të thotë sigurinë e daljes hap pas hapi gradualisht nga karantina pa një rrezik të shtuar të kontaminimit të infeksionit. Testimet mbeten problemi kryesor. Betejë natyrisht është me virusin. Betejë është me pasojat e virusit. Betejë nuk është me njerëzit.
Propozimet janë sporadike, janë të pastudiuara dhe efekti për të parandaluar rënien në ekonominë e gjithë secilit dhe në ekonominë kombëtare është deri më tani pothuajse i pandjeshëm. Këto masa janë një seri masash dhe jo një plan, as për daljen nga kriza dhe as për përballjen me sukses të plot të pasojave të krizës. Akoma nuk e dim nëse qeveria ka një plan të tillë, nëse ka një strategji për daljen nga karantina, për sistemin shëndetësor, për testimet, për periudhën e tranzicionit derisa të gjendet vaksina. Nëse e ka, i përsëris thirrjen për herë të dytë brenda 24 orëve që ta bëjë atë publik. E ndërkohë tashmë ka rregulla të cilat ndryshojnë. Nëse gjatë pandemisë drejtuesit e mjeteve toleroheshin lidhur me deturimet e papaguara të mjeteve apo edhe lëvizjes me patenta të skaduara, tashmë nuk do të ndodhë. Kjo për shkak se Drejtoria e Transportit Rrugor, por edhe kolaudimi ka hapur të gjitha shërbimet e saj. Në një intervistë për Radio CNN, Blendi Gonxhe foli edhe për taksat e lëvizjes në një kohë që shumë qytetarë nuk po i përdorin makinat e tyre. Të gjithë drejtuesit e automjeteve të cilët për shkak të pandemisë nuk kishin kryer shërbimet apo rinovimin e dokumenteve, që nga ky moment duhet i kryen ato, pasi në të kundërt nëse ndalohen nga policia rrezikojnë gjoba. Sipas drejtorit të shërbimit të transportit rrugor, Blendi Gonxhe, tashmë ofrohen të gjitha shërbimet online. Ndaj dhe për këtë të gjithë drejtuesit nuk mund të lëvizin më me patent të skaduar apo dhe taksa të papaguara. Të gjitha shërbimet mundsohen dhe që nga ky moment pra është e pamundur që të ketë më shtyrje të afateve apo po themi nuk ka më justifikim që të qarkullohet me dokumentacion të skaduar apo me dokumentacion të pa rinovuar. Përsa i përket taksave të lëvizjes, sipas Gonxhes, ndonse ka pasur mjaft qytetarë që nuk i kanë përdorur makinat e tyre, taksat duhet të paguen. Pra, edhe gjatë kohës që DBSH-tëri ishte mbyllur, ky shërbim ka qenë i hapur dhe për këtë arsye taksat e mjetit duhet vijonin të paguheshin. Për ata që duan të kenë një dalje nga taksat, nga sistemi i taksave për mjetin, mund të bëjnë një çelëstim të përkohshëm të mjetit për të vërtetuar, pra duke kthyer dokumentacionin dhe targat. Ky është një shërbim dhe mjaft i thjeshtë dhe nuk ka asnjë kosto, pra mund të regjistrojnë mjetet duke dorëzuar targat dhe dokumentacionin e mjetit dhe në këtë rast atëherë DBSH-tëri e kupton që mjeti nuk ka si të lëviz sepse nuk i ka targat. Kur ti vjen dhe e riregjistron mjetin, kuptohet mirë po ato targa që ke pasur, po ato dokumentacion, këto i mbajmë ne në shërbimin tonë pra dhe ju kthehen në momentin që ju vendosni ta riregjistroni mjetin për qarkullim, atëherë ju filloni paguani taksat në vijim për vitin pasues për periudhën në vijim që do të qarkulloni. Krahas shërbimeve të transportit rrugor tashmë mund të rezervohet online dhe kolaudimi i mjeteve, dhe qytetarët të cilët nuk përfundojnë në kohë testin teknik të mjetit duhet të ruajnë kuponin tatimor. Ndërsa qeveria ka njoftuar për nisjen e procedurave për të gjithë shqiptarët që kanë mbetur jashtë kufive për shkak të situatës me koronavirusin dhe duan të riadhesohen. Për këtë ata duhet të ndjekin një procedurë online ku të bëjnë rezervimin e fluturimit ajror dhe hotelit ku do të akomodohen. Pasi në momentin që shkelin tokën shqiptare, duhet të futen në karantinë për 14 ditë. Të gjithë shqiptarët të mbetur jashtë vendit për shkak të situatës së koronavirusit mund të aplikojnë për procedurën e riadhesimit. Aerolbania është linja ajrore që është planifikuar për të kryer fluturimet e riadhesimit, duke nisur nga e shtuna në Rom dhe më pas në Milano, Bari, Frankfurt, Paris dhe Londër. Por përpara se të presin biletat, qytetarët që duan të kthehen në vend duhet të paguajnë më parë për hotelin ku do të qëndrojnë të karantinuar për 2 javë. Kosto ditore e qëndrimit tuaj në karantinë është vlerësuar 21 euro personi në ditë, nga të cilat 14 euro janë akomodim, shërbim dhe fjetje, që do të mbulohen nga qeveria shqiptare, ndërsa kostot ushqimore ditore prej 7 eurosh do të mbulohen nga vetë personi. Pasi të kryeni pagesën elektronike prej 98 eurosh, sistemi do të prodhoj vërtetimin e rezervimit tuaj, në të cilin do të gjeni një kod unik që do t'ju shërbej për rezervimin e biletës.
Hotelet karantinë ndodhen në zonën e Durrësit dhe do të mundësojnë transferimin nga aeroporti dhe shërbimin mjekësor. Sipas ministres së infrastrukturës, në bazë të kërkesave do të vlerësohen edhe destinacione të tjera nga ku mund të zhvillohen fluturimet e riadesimit. Por sa do t'i kushtoj një qytetari shqiptar që do të riadhesohet qëndrimi 2 javor në karantinë? Nëse do të marrim si shembull një shtetas shqiptar që kthehet nga Italia, në total atij do t'i kushtoj 198 euro, ku përfshihet 100 euro fluturimi ajror nga Roma dhe 98 euro ushqimi në hotel për 2 javë. Ndërsa pjesa e qëndrimit në hotel prej 196 eurosh do të mbulohet nga qeveria. Në rast se personi që do të riadhesohet ndodhet në vende të tjera të Bashkimit Evropian, atëherë kosto që do të paguaj do të rritet ndjeshëm, pasi ajo që ndryshon është çmimi i biletës së fluturimit. Ndërsa Bashkia e Elbasanit ka vendosur të rihap tregun qendror të fruta perimeve dhe bulmetit. Rihapja është bërë në masa të forta sigurie, me tunel dezinfektues dhe me rregullin që çdo qytetar që futet në treg duhet të jetë i pajisur me doreza dhe maska. Pas 5 javësh i mbyllur si pasojë e masave kundër përhapjes së koronavirusit, është rihapur tregu qendror i fruta perimeve dhe bulmetit në qytetin e Elbasanit. Rihapja e tregut është bërë në kushte dhe masa të forta sigurie. Në orët e para të mëngjesit, ky treg ka nisur punën në masa të rrepta monitorimi nga policia bashkiake dhe ajo e rendit në qytetin e Elbasanit. Qytetarët do duhet të kalojnë nëpërmjet tunelit disinfektues dhe sigurisht të ruajnë distancën prej 1 metër me të gjithë tregtarët e tjerë. Por nga ana tjetër, tregtarët shprehen të pakënaqur me nivelin e shitjeve. Ata shpresojnë që niveli i ulët i shitjeve të jetë për shkak se njerëzit ende nuk janë informuar për hapjen e tregut, por nëse vijon me këtë nivel, ata shprehen se nuk ja vlen të dalin në punë. Ajo është e vërtetë që nuk e din. Po na animov Zoti, na rujt Zoti. Si po duket puna ne është dobët. Njerëzit janë të izoluar. Nuk ka vlerësa. Nuk ka. Ku do ta çojmë femallën që kemi vlesat në lekë? Nuk ka drejtë. Një shtëpi as në lekë edhe për këtë kanap shtëpi. Ndërkohë Bashkia po shikon mundësinë e përshtatjes edhe të tregjeve të tjera të fruta perimeve në zona të tjera të qytetit të Elbasanit. Izolimi për shkak të Covid-19 ka prekur dhe zonën turistike të Gjinarit në rrethin e Elbasanit. Mungesa e vizitorëve dhe turistëve ka bërë që ekonomitë familjare të zonës të goditen rënd, ndërsa në gjithë situatë e vetmja gjë që gjallëron në këtë pikë turistike është vetëm natyra. Në këtë periudhë të vitit dhe aq më tepër në këto temperatura pranvere, pika turistike e Gjinarit duhej të ishte e mbushur plot me vizitorë të cilët shijonin natyrën dhe gatimet tradicionale të zonës. Por në këto ditë pandemie për shkak të Covid-19, kjo pikë turistike është e boshatisur. Rrugëve të fshatit qarkullojnë vetëm banorët e zonës, të cilët gjithashtu janë mësuar me praninë e vizitorëve dhe turistëve. Mungesa e këtyre të fundit duket se ka dëmtuar edhe bizneset e vogla familjare në këtë zonë, të cilat me produktet e tyre bio siguronin të ardhurat e jetesës. Është shumë e vërtetë sepse tani nuk ka as lëvizje as i gjë përveç në zonës së shpatit këtu. Nuk është mirë. Nuk është mirë, sepse edhe këta që paktën punonin pak, se ne që jemi për punimi për punë, okej, por këta që punonin pak tash janë zero fare. Shumë e vështirë, vetëm nullje. Po s'patëm vizitor, kush do marrë këtu? Lokalet mbyllura. Do shisim një qingj ose një vezë, një diçka të fshatit. S'ka, shumë e vështirë. Trektoj këtu në pikën turistike të Gjinarit, punoj në një zonë të mrekullueshme, të cilët sot nuk duken. Të shi kjo zonë e vunë varfrinë e të ardhurit njerëzve, sepse njerëzit nuk po vinë. Por ndonse në këtë situatë, banorët shprehen shpresë plot se ditë më të mira do të vinë dhe për këtë arsye nuk hungurojnë që të kërkojnë investime për qendrën e Gjinarit. Pikë turistike quhet, po emrin e ka, po kush është? Presim çfarë do bëjmë. Ta bëjë të fushën e kuqe për të qenë, që të vinë dhe jetojnë si për të jetuar. Por me sa duket, jo çdo gjë është ndalur në Gjinarin turistik, i cili duket sikur po rigjenerohet pa vizitorët e tij të përhershëm. Ndërkohë, e vetmja gjë që nuk ka ndaluar në Gjinar është natyra. Çelja e luleve, cicerimat e zogjve dhe ajri i pastër vijojnë çdo ditë të shoqërojnë
përditshmërinë e çdo qytetari. Por sa ka ndikuar koronavirusi në marrëdhëniet njerëzore? Në Itali, videot mes fqinjëve që këndojnë janë bërë virale, po në Shqipëri çfarë ndodh? A e mbështesin shqiptarët njëri tjetrin në kushte të vështira? Ndiqni materialin e përgatitur nga Elona Gjylmi. Ky është mënyra se si italianët e izoluar në shtëpitë e tyre u ruan pashkët fqinjve. Apo se si brenda një pallati apo kondominiu në italisht, duke respektuar distancimin social, hëngrën drekën me ta, pavarësisht se ndoshta para virusit, komunikimi mund të ishte minimal. Videot e fqinjve të solidarizuar në këtë kohë vështira, edhe nëpërmjet këngës, kanë bërë xhiro në rrjeteve sociale, si dhe kanë ngritur shqetësimin e kryebashkiakëve italian për këtë afërmitet të tepërt në kohë pandemie. Po në Shqipëri ka ndodhur e njëjta gjë. I njihni komshit? Jo, nuk i njohim. Pallati i ri, pallati i vjetër? Ne? Pallati i ri. Nuk e se cilin punë vet. Pak, ato të katit vetëm. Pa dhe fort javë. Se cilin punë vetë, si thanë. Kemi shumë pak kontakte me fqinjët, sepse vetëm një derë kemi ngjitur edhe korridorin e gjatë. Nuk është se kam një kontakt. Komshi që është i moshuar, e keni ndihmuar? Ja, nuk kërse kemi delë. Sociologe Antela Binjaku shpjegon arsyet e kësaj indiference të shqiptarëve që tashmë në shekullin e 21, kryesisht në pallatet e reja, nuk njohin as fqinjën ngjitur. Vim nga një kaluar e mbylljes për dekada të tëra, ku skepticizmi, dyshimi shumë prej nesh janë rritur, janë edukuar në atë klim dhe ku nuk e kemi shumë të vështirë ta gjykojmë tjetrin, ta lëndojmë tjetrin me skepticizmin tonë, por shkak se nuk e ndjejmë të themi sensibilitetin e tij. Kështu që besoj se në këtë rast kjo ka ndodhur, tek ne është rikthyer në një shkallë të lartë kjo zona e dyshimit, e frikës nga tjetri, skepticizmit dhe mosbesimit. Megjithatë, nuk mungojnë dhe ata që solidarizohen me të moshuarit dhe të pamundurit për të lëvizur në këtë kohë izolimi. Kam ndihmuar se kemi pleqe aty në shkallë. I bënim edhe përpara, po tash i çik si më tepër. Kam komshiet moshuar edhe unë ndihmoj. Më thot për një pazar, një gjë jap lej, domethënë. Çai nevojitet. Dikur në lagjet apo pallatet e Tiranës të gjithë njëjnë në njëri tjetrin, por me lëvizje demografike tashmë nuk ndodhe njëjta gjë. As në pallatet e vjetra. Mjaft nga hyrjet ku ne banojmë janë zbrazur thuajse dhe ato pak njerëz që kanë mbetur në disa raste thuajse nuk komunikojnë në përditshmërinë e tyre pothuajse fare. Për shkak të angazhimeve të ndryshme që kanë. Në këto kohë të vështira po mësojmë të kujdesemi jo vetëm për veten, por edhe për ata që jetojnë përreth nesh. Dhe asgjë nuk është më i fuqishëm se sa një komunitet që e di se për çfarë kujdeset, jetën. Italia regjistron numër rekord të shëruarve atje ku për herë të parë shifrat e personave në terapi intensive janë ulur në 3.000. Edhe numri i personave që kanë humbur jetën është ulur, pavarësisht ritmit të ulët për të tretën ditë me radhë. Italia vazhdon të shënoj fitore të vogla në luftën kundër koronavirusit. Për herë të parë që për 20 marsit, të sëmurët në terapi intensive bien në 3.000. Vdekjet e reja janë më pak se dje 525, ndërsa totali është mbi 22.100. Numër rekord të shëruarish, e megjithatë numri i personave të prekur rritet sërish me gati 3.800 raste të reja. Por shifra i faturohet numrit rekord të tamponeve të 24 orëve të fundit. Vendimi i Lombardisë për të rihapur aktivitete prodhuese në 4 maj vazhdon të nxjisë debate në Itali. Kryebashkiaku i Milanos Beppe Sala fillimisht e vuri theksin tek nevoja për ekuilibër, pasi siç tha nuk mund të kalohet nga terrori në liri. E megjithatë në një letër të dërguar guvernatorit Attilo Fontana të Ejnten, ai shprehu gatishmërinë për të bashkëpunuar në krijimin e kushteve për rihapjen e rajonit dhe daljes nga kriza. Edhe Piemonte jep dritën jeshile rikthimit në normalitetin e ri duke nisur nga 4 maj. Epidemiologët paralajmërojnë autoritetet të mos nxitohen pasi në të kundërt do të rrezikojnë të gjithë progresin e shënuar deri më tani. COVID-19 mund të transmetohet nga personat e prekur 2 deri në 3 ditë para shfaqjes së simptomave. Një studim i shkencëtarëve në Hong Kong sugjeron se masat e kontrollit duhet të marrin në konsiderat nivelin e lartë të transmetimit asimptomatik.
Personat e prekur nga COVID-19 mund të infektojnë të tjerët 2 deri në 3 ditë para se të jenë shfaqur simptomat e sëmundjes. Në këtë përfundim kanë arritur shkencëtarët e Universitetit të Hong Kongut. Studimi sugjeron se masat e kontrollit të vendosura nga autoritetet duhet të përshtaten duke marrë parasysh transmetimin asimptomatik të virusit. Shkencëtarët morën në shqyrtim 94 pacientë të shtruar në një spital të Kinës dhe rezultoi se 44% e tyre ishin infektuar nga persona ende pa simptomat e virusit. Vlerësohet se periudha e inkubacionit, domethënë ajo mes infektimit dhe shfaqjes së simptomave, të jetë pak a shumë 5 ditë. Studiuesit në Hong Kong pretendojnë se të prekurit janë më të predispozuar ta transmetojnë virusin 0.7 ditë para shfaqjes së simptomave. Por një tjetër efekt pozitiv i izolimeve nga koronavirusi është edhe ngushtimi i vrimës së ozonit mbi Antarktide. Por nga ana tjetër, në polin jugor, shtresa e ozonit ka pësuar dëmtime. Situatë kjo e vënë re vetëm 9 vite më parë, ku rrezatimi ultraviolet u rrit me 60%. Kjo pranverë po regjistron vlera rekord të dobësimit të ozonit mbi Arktik. Një situatë e ngjashme zhvërtuar në pranverën e vitit 2011, kur rrezatimi ultraviolet u rrit me 50% në rrethin arktik të Kanadas dhe me 60% në Europën veriore. Sipas Kopernikus, ky dobësim i shtresës së ozonit do të vijojë në muajt e ardhshëm të vitit 2020, si pasojë e temperaturave shumë të ulëta në shtresat e sipërme të atmosferës dhe pikërisht mbi rajonin e Arktikut. Pakësimi i ozonit në atmosferë dëmton të vetmin filtr të tokës kundrejt rrezatimit ultraviolet në tokë. Por si për ta kompensuar, në skajin tjetër të globit, vrima e ozonit mbi Antarktik po shënon këto muaj ngushtimin më të madh të saj që nga historia e matjeve të ozonit. Të nderuar shikues, rikthehemi edhe një herë vëmendje në zhvillimet kryesore të ditës. Parlamenti sot miratoi aktet normative për pandeminë dhe amendoi kodin penal për ndëshkimet në kohë fatkeqësie natyrore. Majoranca jo vetëm mori parasysh, por edhe tejkaloi propozimet që presidenti Meta dërgoi në kuvend duke ulur disa dënime. Varianti i fundit i miratuar parashikon 2 deri në 5 vite burg për përhapjen me dashje të sëmundjes infektive me rrezikshmëri të lartë për shëndetin dhe deri në 2 vjet kur vepra kryhet nga pakujdesia. Po kjo vepër kur ka shkaktuar pasoja të rënda për shëndetin ose është rrezikshme për jetën e njerëzve, dënohet me burgim nga 3 deri në 8 vite burg. Nga foltorja, kryeministri Rama shprehu bindjen se qeveria e tij e ka kaluar me sukses fazën e parë në luftën kundër COVID-19. Qeveria bëri sërish ndryshime në buxhet të cilat rrjedhin nga emergjenca e COVID-19. Shpenzimet e buxhetit qendror reduktohen me 7 miliard lek, shumë që kalon në fondin rezerv të shtetit, duke çuar atë në rreth 130 milion euro. Këto fonde parashikohet të përdoren si kontingjencë për paketën sociale anti-COVID-19 dhe për emergjenca të tjera në këtë kuadër. Nëse gjatë pandemisë drejtuesit e mjeteve toleroheshin lidhur me deturimet e papaguara të mjeteve apo dhe lëvizjes me patenta të skaduara, tashmë nuk do të ndodhë. Kjo për shkak se drejtoria e transportit rrugor, por edhe kolaudimi ka hapur të gjitha shërbimet e saj. Gjithashtu drejtuesit e Bashkisë së Tiranës deklaruan se pavarësisht që shumë qytetarë nuk i përdorin makinat e tyre për shkak të masave në këtë kohë pandemie, taksat e lëvizjes do të paguen. Nga ana tjetër, shumë shtete europiane po lehtësojnë gradualisht masat kufizuese nisur nga të dhënat në rënje të kurbës COVID-19. Por OBSH paralajmëron se kontinenti i vjetër vazhdon të jetë në syrin e ciklonit të pandemisë, ndërsa rastet po i afrohen 1 milionshit. Sipas këtij institucioni, 50% e barrës së krizës shëndetësore është në shpatullat e kontinentit të vjetër. Ndaj zyrtarët e OBSH-s apeluan për më shumë solidaritet mes vendeve. Një hetim që do të përpiqet të hedhë dritë mbi dyshimet se koronavirusi i ri lindi në laborator të Wuhanit ka nisur tashmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. CNN raporton se inteligjenca dhe drejtuesit e sigurisë kombëtare amerikane po shqyrtojnë disa hipoteza, ku përveç mundësisë që të ketë zanafillën nga tregu i gjë së gjallë, COVID-19 ka shumë gjasa të ketë lindur nga një laborator i Wuhanit dhe të jetë përhapur për shkak të një aksidenti.
Një ditë më parë, A2CNN raportoi 3 vatrat me numrin më të lartë të infektuarve me koronavirus në Tiranë. Por si vion përditshmëria në këto zona dhe i druen banorët infektimit. A2CNN ishte në të 3 zonat e nxehta të kryeqytetit dhe vëzhgoi. E ndjekim. Në kohë të zakonshme, zona e Astirit është një nga lagjet me densi më të lartë banorësh në kryeqytet. Rrugët e tij në kohë karantine nuk e tregojnë këtë fakt. Gjatë fashës së lejimit të lëvizjes, kalimtarët nuk mungojnë, por nuk mund të krahasohen me numrin e tyre para pandemisë. Qytetarët vrehen të mbajnë distancën teksa bëjnë shpenzimet e ditës. Po ashtu, edhe tek i gëzohen diellit pranveror në hapësirat mes pallateve. Të jetuarit në një nga lagjet më të prekura i shqetëson, por nuk i frikson. Në shqetëson, po ç'të bëj? Kështu në rata që do ta përjetojmë të gjë, derisa të kaloj. Çfarë kujdesi po tregoni ju dhe familjarët tuaj? Ne nuk dalim nga shtëpia sot edhe unë që kam dalë kam një problem aty deri te mota do kthej. Po frikë s'kemi. Po respektoni gjitha këshillat e mjekëve? Po, e sigurt. Ato i respektojnë për vetët tonë, jo për mjekët. Në dhimbse të jeta për vetët tonë. Mundojmë të shmangë grumbullimet një këto, atëherë detyrimisht jam i mbrojtur. Panorama nuk ka shumë ndryshim edhe në zonën tjetër më të prekur nga virusi në kryeqytet, atë të freskut. Grumbullimet mungojnë. Lëvizjet në rrugë janë më së shumti qytetarë të veçuar me trasta në duar. Sa friksoheni nga infektimi? Po sa? Jo 100%, po deri 40-50% e friksohemi. Qa të vësh? Ju veti keni respektuar masat e kërkuara nga mjekët? I kemi respektuar, s'kemi dalë fare. Ja unë dolla tani, vetëm për një ora plerat aty edhe tani do i kish pi. Të tjerë kanë dalë për sport. E ndonjë tjetër për punë stine, por fare pranë banesës. Nga shtëpia në Baçë, më nga Baçë më shtëpi. Unë nuk më shqetësa fare. Unë jam privat. Jam pa punë. E në merve, ja kam jelë sa unë bëj këto, i bëj hizmet. Bulevardi i Ri është zona e tretë me numrin më të lartë të infektuarve me COVID-19 në kryeqytet. Ndonse jemi në një fashë orare kur lejohet lëvizja këmbësorëve, hapësira e gjelbër në të dy anët e tij është krejtësisht bosh. Çfarë kalon mangët ndërgjegjësimi e plotësojnë kontrollet policore. Pandemia ka shkretuar edhe këtë rrugë ndër më të shkelurat në kryeqytet. E ne në këtë transmetim të drejt për drejt i rikthehemi pjesës me më shumë interes, zërit të specialistëve. Epidemiologu Alban Ylli rikthehet sonte në ekranin e A2CNN për të na dhënë këndin e tij të analizës për ecurinë e pandemisë dhe shifrat që na janë raportuar së fundmi, e sidomos ato të intervalit të 24 orëve. Zotin Ylli, e mirëpresim, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Ylli, çfarë ju thot lakorja e shifrave që janë raportuar orët e fundit? A është tregues qëndrueshmëria apo duhet kemi dilema për rikthimin e një vale sekondare që do të nënkuptonte rritje ose regres në këtë luftë? Të dhënat janë të pritshme. E kemi thënë që në fillim të prillit se do të vijojnë të kemi raste në këto përmasa në Shqipëri. Nuk presim situata me ditë mbi 50 raste të reja. Por duhet kemi parasysh dhe i gjë. E kam ndjekur nga komentet tuaja, nga komentet kolegëve tuaj, shumë presin një kurb po e quaj të lakuar, të bukur, kur rastet duhet jenë të ngjashme ditë pas dite dhe ndryshimet duhet jenë graduale, si të rritjes ashtu dhe të rënies. Shqipëria është një vend i vogël, ka më pak raste, pandemia është në kontroll në Shqipëri. Dhe kjo është arsye pse ne shohim shpeshherë shtypje, arritje në 6 raste në ditë, pastaj në ngritje 24 raste e kështu me radhë. Ajo çka është e rëndësishme, duket që sot
që flasim, ne kemi tregues mjaftueshëm brenda vendit dhe jashtë vendit për të kuptuar që faza më kritike ka kaluar, por pandemia nuk ka përfunduar. Ajo është akoma kërcënuese për jetën tonë. Ne shohim si numrin e rasteve të reja, prijen e tyre javë mas jave, ditë mas dite, shohim të shtruarit, shohim të shëruarit, shohim gjithashtu edhe vendet rreth rrotullesh apo pandeminë kudo në botë. Mund të bëjmë edhe 3 këndvështrime të tjera, bazuar në të dhëna të tërthorta. Në globalin e analizës që ne bëjmë, duket që historia e Shqipërisë në kontrollin e pandemisë mund të quhet një histori suksesi në momentin që flasim. Zoti Ylli, jo për t'ju korrigjuar, megjithatë interesi im dhe kolegëve nuk është eksaktësisht për një kurp të bukur, por për përgjigjen që ju sapo na dhat, se ne kemi aktualisht situatën në kontroll. Pra, një lloj sigurie e domosdoshme për t'u transmetuar tek audienca në këtë moment. Jam dakord me ju. Pra, le të mos fokusohemi tek bukuria e kurbës, por tek masat që duhen marrë dhe vendimet të cilat duhet të jenë bazuara sa të mundur më shumë në shkencë. Duhet ta pranojmë që kjo pandemi ka pasur përmasa të jashtëzakonshme dhe evolimi i njohurive ka qenë dinamik, kështu që edhe shkenca shpeshherë nuk i ka dhënë përgjigje të gjitha në kohën e duhur. Për momentin mund të themi që është duke ushtruar influencën e vet në vendimarrje. Atëherë, nëse mbetemi për pak sekonda tek shkenca dhe raportet e fundit analitike ndërkombëtare ku sugjerohet se epidemia është shumë herë më e përhapur ose prezente saq konstatohet dhe dihet në shifra dhe në terren. A besoni se ka rrugë ose kanale të tjera për të nuhatur eksaktësisht situatën përveç numrit të lartë të testimeve? Nuk kemi asnjë dyshim që në popullat ka më shumë raste të fshehura se që identifikohen, se që konfirmohen ose diagnostikohen. Ky është një fenomen mbarbotror. Edhe në Shqipëri ne jemi më së sigurt që e kanë kaluar ose janë duke kaluar infeksionin në disa mijëra raste. Ne mund të përllogarisim 4.000 raste të paktën personash të cilët janë infektuar, por me shenja shumë të ulta të smundjes. Ky kalkulim bëhet në përvojat vendeve të tjera, në numrin e vdekjeve të prodhuara në Shqipëri, e tjera, si thosh, indikatorë të ndryshëm të cilët na lejojnë ta shohim nga këndet ndryshme atë çka mund ndodhi realisht në popullat. Gjithsesi, e theksoj, sikur t'i marrim të gjitha këto përballë, sikur të marrim edhe një numër të ashtuqytur vdekjesh plus, të cilat mundet ndodhin në popullatën shqiptare dhe nuk arrin dot të identifikohen, mund të arrim në konkluzionin se ajo që ka ndodh në popullat tashmë në këtë fazë pandemisë është më ulët se sa skenari pozitiv që ne kishim ndërtuar në fillim të marsit. Pra, është brenda për llogaritjeve tuaja pozitive ose skenarit të parë më të mirë që do të mund të kalonim si vend. Megjithatë, kur flisni për një histori suksesi, i referoheni shifrave të mortalitetit që ne kemi aktualisht, edhe trendit e ecurisë së tij nga dita në ditë, apo edhe numrit të hospitalizuarve që tashmë shihet si një tregues i qëndrueshëm? Të dyja, padyshim të dyja janë. Më e rëndësishmja është numri i vdekjeve, por të mos harrojmë që është folur shumë për këtë pandemi si kërcënuesja më e madhe e sistemeve shëndetësore dhe e shkaktimit të dëmit në shëndet, duke çuar në kolaps sistemin shëndetësor. Pse insistoj në këtë? Për faktin se sistemet shëndetësore, ashtu si dhe sisteme ose dimensione tjera të shoqërisë njerëzore janë ndërtuar për të funksionuar bazuar në dhëna statistikore normale. Pra nuk janë ndërtuar të funksionojnë në situata të tilla të jashtëzakonshme, urgjente. Dhe do të ishte plotësisht e mundur dhe në disa raste kjo është parë edhe në vende shumë të zhvilluara që individët në Shqipëri të mos kishin ku të shkonin, të mos kishin mundësi të merrin ndihmën e tyre dhe në një farë mënyrë të kalonin smundjen nën kujdesin mjekësor. Kjo nuk ka ndodhur në Shqipëri. Pra, po më thoni se mund të konsiderohet edhe një sukses fakti që ne nuk kemi arritur në fazën ku spitalet dhe vendet të cilat ofrojnë këtë shërbim janë të mbipopulluara ose kanë fluks të shtuar. Eksakt. Pra, ne kemi qenë përgatitur që të kishim të paktën 2 spitale Covid dedikuar në Tiranë, por
pse jo të kalonim edhe në disa spitale tjera rajonale të përgatitur, si thuash, për një situatë më të rëndë se kjo. Unë gjithsesi insistoj tek ajo që e kam thënë dhe ditët e fundit, që pandemia nuk ka përfunduar dhe ajo çka ne shohim në terma të rasteve të shtruara, rasteve të diagnostikuara dhe vdekjeve është rezultat i masave që kemi marrë si shoqëri. Të jemi krenar për këtë dhe të përpiqemi në mënyrë graduale ti adaptojmë këto masa me situatën e re të pandemisë, por në asnjëherë thamë të mos ndërtojmë skemat të natyrës që me kaq pak raste do të mbyllim shoqërinë, pra me 20 vdekje do të shkaktojmë 10 milion dëme e tjera si kjo. Pra jemi këtu sepse kemi reaguar në kohë, si dhe disa vende tjera. Pra nuk kemi vendi vetëm dhe nuk kemi arsye se të kemi ndonjë eufori nga kjo. Kemi qenë fatlum, kemi parë se ç'ndodhi në Itali dhe më njëherë sa epidemia kalon në Shqipëri mund të merrim masën. Por duhet të vazhdojmë përgatitemi. Nuk i dihet, mundet të kemi një val tjetër, duhet jemi të përgatitur, pse jo edhe me një spital fushor, dhe me mjetet e karantinës, dhe me masat cilat duhet vazhdojnë për bizneset, për sjelljen e njerëzve në shoqëri, për grupet me risk të lartë, dhe me përgatitjen e vazhdueshme të sistemit shëndetësor, edhe nga pikpamja e gjurnimit e testimit të ardhmen. Pra me sa duket pavarësisht toneve optimiste dhe historisë së suksesit, kështu po i referoni ju Shqipërisë për momentin, duhet të qëndrojmë vigjilentë sepse pandemia do të vijojë sipas jush, ndoshta do na duhen kapacitete më të shumta spitalore të cilat ne aktualisht nuk i kemi. Megjithatë kapacitetet aktuale i kemi të pashfrytzuara. Jo, është e vërtet, por gjithmonë vendimarrësit dhe shteti publik kur parashikojnë të ardhmen, shohin skenaret më të këqij. Dhe për këtë arsye, ne duhet jemi të përgatitur, jo vetëm me kapacitetet ekzistuese, të cilat i kemi edhe të pashfrytzuara, por të kemi rezervë edhe kapacitete tjera në kushtet e një skenari më të keq. Dy janë skenaret kryesore sot, që po flasim. I pari është vendosja nën kontroll në maj dhe në qershor e pandemisë, pra ne të kemi gjithmonë në pak rastet fillojnë të bëhen sporadike, ndoshta mund të zhduken fare, Shqipëria është një vend i vogël, me kushtin që ne të vazhdojmë ngelemi të izoluar nga bota jashtë, sepse mund të na ndodhi skenari i dytë, rastet të na futen nga jashtë sërish, ka i qarkullim intensiv ende në Europë të virusit, dhe mund të kemi një val të cilën nuk e dim se ç'for masa do të ketë, nëse shoqëria do të jetë krejtësisht e hapur. Dhe për këtë arsye, ne duhet të jemi përgatitur edhe për skenar të këqij, për një zgjatje disa mujore të masave, pra dhe përgatitur pse jo dhe për vjeshtër, pa çka se besojmë se vera duhet të jetë më e qetë, po gjithmonë bazuar në, si thua, në sjellje të koronaviruseve apo viruseve të tjera respirator, të cilët kanë prirjen që të ulin kontagjozitetin e tyre në kushtet e një motit ngrohtë dhe lagështire më të lartë. Atëherë, doktor Ylli, meqense shumë audiencë në këtë moment mund të pyesi, nëse skenaret po përgatiten dhe alternativa ka që ndoshta pandemia mund të rikthehet ose të qëndrojë deri në vjesht, dhe vera po më thoni se mund të jetë pak më e qetë. Megjithatë, në verë si duhet sillemi, a duhet jetë kjo sjellje e pazakontë, kujdesi i shtuar, vigjilenca në masë? Atëherë, detyra ime është në radhë parë të ruaj vigjilencën e publikut. Unë e ndjej që kudo rreth rrotull nesh qytetarët janë të etur për më shumë shpresë dhe si thua një heqje të frikës nga ajo çka do ndodhë muajt e ardhshëm. Ne kemi besim se situata do të jetë më e qetë. Ajo çka po shohim tani është, besojmë, dukshëm fillimi një kontrolli afatgjatë këtij virusi në popullatën shqiptare. Pra kemi arsye të besojmë që në maj do të vendoset nën kontroll të plot, do kemi shumë pak raste dhe vera do të jetë më e qetë. Por e theksoj edhe një herë, është jo 100% e parashikueshme. Dhe ju ftova të shiknit ç'po ndodh në Ekuador, një vend i nxehtë ku pandemia është fillimet e saj dhe në qytetin kryesor të tyre sistemi shëndetësor ka rënë kolaps. Ata nuk kanë më mundësi të kontrollojnë rastet, të shërbejnë personave dhe të numërojnë të vdekurit atje. Pra, jemi një vend të ngrohtë,
ku teorikisht do të thonim që ky virus nuk do të qarkullote me këtë intensitet, por kundër logjikës të pritshme bazuar në përvojat e dikurshme, atje janë të kërcënuar. Ne shpresojmë se kjo valë e ka kryer, si thua, atë potencialin e vet, por virusi ngelet i rrezikshëm edhe për arsye se vazhdon të replikohet tek shumë persone, pra tham që kemi disa mijëra persona të infektuar aktiv në popullatën shqiptare dhe ajo që ka është më rëndësishme edhe mas 2-3 javësh apo një muaj kur do të shpresojmë që vatrat do të jenë plotësisht izoluara, mund të kemi një mundësi të rikthimit këtij virusi nga jashtë. Ndërkohë edhe për ta shtendosur pak informacionin për audiencën që ju e keni konstatuar që në fakt është vërtet e etur për informacion. Italia edhe pse u gjunjëzua nga pandemia tashmë po mendon për plazhet, për disa plazhe të veçanta speciale të cilat do të ofronin mundësinë e pushimeve në kushte atipike. A do thotë kjo se pushime do të kemi? Unë besoj se pushime do të kemi. Pra, kam përshtypjen bazuar në faktet që janë kokëforta, që ne kemi vendosur në kontroll plot këtë pandemi, që masat funksionojnë dhe me shumë gjas, periudha e verës, duke pasur kujdesin e nevojshëm, vigjilencën e nevojshëm dhe si thuash një hapje të arsyeshme të shoqërisë do ta lejojë ne të bëjmë edhe pushime. Do të uroja dhe do të ftoja gjithë individët që këto pushime t'i kryejnë mundësisht në mënyrë të shpërndarë në gjithë Shqipërinë. Dhe jo si tradicionalisht dyndur pranë bregut detit. Se jo të vizitojmë edhe qendra të tjera të cilat më parë s'kemi pasur mundësi të vizitojmë brenda territorit të Shqipërisë, por siç thatë ju, duke marrë masat e duhura, duke ruajtur distancimin njerëzor, jam plot shpresë që edhe gjatë periudhës së verës ne do të kemi mundësi të bëjmë pushimet. Duhet të kemi parasysh vetëm një indikator, 2 javë rastet do të jenë rënje të qëndrueshme dhe mundësisht 0. Pas kësaj periudhe ne mund të themi që situata është e qetë dhe hapja mund të jetë më e sigurt. Doktor, në stadin ku ne jemi aktualisht, në javën e 6 të karantinës pothuajse të plot për vendin, si konsideroni vatrat e reja si Mallakastra sot, Kuksi para pak ditësh dhe shtimi i rasteve kryesisht në qytetin e Shkodrës? A është brenda për llogaritjeve? Për fat mirë, virusi ende nuk ka shkuar në disa zona të Shqipërisë. Ndërkohë që kemi pas parashikuar që në prill, ndoshta në maj, pothuajse gjithë rrethet e Shqipërisë do të kishin raportuar virus. Kjo nuk ka ndodhur. Është e vërtet që ka disa vatra aktive, për të thënë edhe në një vatër të re, por këto ende janë shumë të pakta dhe të izoluar. Pra ky është një lajm i mirë. Jemi ende shpejt për ta quajtur të mbyllur plotësisht pandeminë. Kështu që do të presim sërish me kujdes në 2, 3, 4 javët në vijim se çdo të ndodh me rastet e reja dhe të shpresojmë që ajo që unë përmenda pak më parë, rënja e qëndrueshme, pa kthime befasishme dhe mundësisht ditë të tëra me raste 0 do të vi shpejt për të ndërtuar situash edhe strategjinë e turizmit dhe të pushimeve që ju tha. Për momentin, strategjia e hapjes do të ngelet e kufizuar dhe graduale, bazuar pikërisht në pamjen reale të epidemiologjisë Covidit. Doktor Ylli, tashmë ka sinjale të tjera të mira për Shqipërinë, duket se do të jetë mundësi reale edhe për vendin ton testimi i antitrupave. Sa do të ishte eficienca dhe do ta kishim nesër më të qartë prevalencën e infeksionit edhe përqindjen që mund ta kenë kaluar infeksionin nga radhët e popullsisë? Po, është e vërtet, jam entuziast që kjo mënyrë e re e cila po fillon në Shqipëri, dhe të mos harrojmë që Shqipëria është ndër vendet e para që po fillon dhe po e përdor këtë si teknik, do të ndihmoj. Pra nuk do të jetë zgjidhja përfundimtare, por do të ndihmoj për të kuptuar më mirë se çka ndodh në populatë, sidomos në terma afatgjat, për të kuptuar imunitetin tashmë, dhe jo thjesht infektimin e individëve. Në momentin që ne verifikojmë antitrupat, ne kemi mundësi të flasim për mbrojtje imunitare dhe nëse kemi mundësi ta masim të mbrojtje imunitare disa herë, në terma kohor, ne mund të fillojmë të kuptojmë më mirë në Shqipëri atë çka do të ndodhë në të ardhmen me mbrojtjen nga ky virus.
Doktor, nuk ju a bëra pa qëllim këtë pyetje për ta qartësuar dhe për audiencën, sepse tashmë mund të shëmbejmë një eksperiment realizuar ndërkombëtarisht. U testuan 910 persona duke bërë analizën në gjak. Rezultuan se 100 ishin pozitiv dhe 100 të tjerë kishin antitrupa kundër virusit, pra e kishin kaluar atë. Atëherë ju po thoni që janë testuar 900 persona dhe 100 për tyre kanë dalë pozitiv ose kanë pasur antitrupa. 100 kanë qenë pozitiv dhe 100 të tjerë kishin antitrupa. Shkuptim ka fjala pozitiv, pra nëse ke antitrupat, pra ti je pozitiv, pra do të jetë njëjta gjë. Ju referoni një skenari real apo një skenari të mundshëm potencial? Një skenari real, i cili ishte publikuar ditën e sotme dhe fliste për 100 pozitiv në momentin e testimit dhe 100 të tjerë të cilët e kishin kaluar pandeminë dhe kjo rezultonte në analizë. Okej, dakor. Atëherë, për momentin që flasim, nuk ka asnjë botim të verifikuar nga kolegët, pra asnjë botim shkencor në vetvete mbi këtë çështje. Ka raporte operative, e vërtet, të cilat kanë filluar të dalin nga Gjermania, ndoshta në Itali, në Francë, diku në Austri, nuk kemi sigurt Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ende ju garantoj që nuk ka një botim të cilin do ta verifikoja, do të flitsha me bindje se sa është përqindja, prevalenca e personave që e kanë kaluar virusin në këtë kampion ju jeni referuar dhe pastaj të diskutonim në mënyrë më detajuar për antitrupat B, të cilët janë për mbrojtje afatgjat, antitrupat M, të cilët janë për mbrojtjen e tanishme afat shkurtër, mbi konceptin e pozitivitetit, disa prej tyre janë pozitiv vërtet, dhe sa janë, si thua, thjesht reagim i testit ndaj koronavirusëve të tjerë. Pra ende ka shumë debate mes profesionistëve në botë. Dhe ju garantoj për shembull që në Britaninë e Madhe ata janë pak të frenuar për të kaluar në masë testimet serologjike pikërisht për arsye të fazës të cilën ndodhemi lidhur me këtë lloj metodologjie të verifikimit të asaj çka do të popullon. E vërtet, ky nuk është një raport i certifikuar, është një analizë e realizuar së fundmi në Itali. Po, duhet të jetë kështu, duhet të jetë kështu. Jemi në fazat e para. Edhe në Shqipëri jemi duke ecur në një rrugë të pashkelur, përdorim përvojën e së shkuarës dhe besoj se po bëjmë shumë mirë që fillimisht po e validojmë testin dhe pastaj po verifikojmë mbrojtjen imunitare tek personeli shëndetësor, i cili radh parë besohet se ka risk më të lartë, shanset tona për të kapur mbrojtjen imunitare të janë më të mira, dhe së dyti është grupi popullatës më bashkëpunues, si thua. Do të ishte sinjali i parë për ne për të kuptuar atë çka ndodh në disa grupe me risk lartë popullatën e përgjithshme. Nesër, po them nesër e kam fjalën mbas një muaji, do të kemi mundësi, do të dimë më shumë edhe për të shkuar në grupe të tjera të popullatës, për të bërë testime masive, dhe pse jo për të bërë atë që quhet verifikimi i individëve, të cilët janë shumë të rëndësishëm për shoqërinë, janë profesionistë kyç dhe e kanë të domosdoshme të verifikojnë imunitetin e tyre. Pse? Sepse duhet dalin fare në punë, të shërbejnë qindra njerëzve apo mijëra njerëzve. Këta janë persona të cilët e kanë të nevojshme për të nështruar këtij testi. Doktor, unë ju falenderoj për këtë analizë me vlerë që ndatë me ne, ju falenderoj për kohën dhe ju uroj shëndet. Ju falenderoj edhe një herë. Duke dëgjuar një prej ekspertizave mjekësore në një shtet pothuajse të rënuar edhe mentalisht për shkak të numrit të mbinatyrshëm të viktimave që shkaktoi pandemia në Itali, thuajse nëse Covid do të jetojë përgjatë me ne, kura prioritare nuk do të jetë më ajo për virusin, por për shëndetin mendor të njerëzve. Dhe tingëllonte konsiderueshëm serioze nëse i kthesh anës tënde mentale, pas vetëm 6 javësh karantinë dhe një lloj rutine atipike. Është ngushëlluese dhe kurioze se është i gjithë globi në të njëjtin moment, po kalon të njëjtin stres, ankthje dhe dhimbje, humanët ndjejnë dhe perceptojnë ndryshe dhe organizmat reagojnë ndryshe. Dhe ne pyesim ekspertizën profesionale sonte, sa të cënuar jemi në drejtim të shëndetit mendor dhe sa të predispozuar janë shqiptarët për ta parë gotën gjysmë plot në këto kushte. Psikiatria koncize e shumë objektive. Ariana Reli do të na thotë fjalën e saj sonte. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Zonja Reli, jo vetëm shqiptarët, por i gjithë globi, sidomos vendet e prekura në masë nga pandemia, ka nisur ka herë të mendojnë për shëndetin mendor. Në cilën fazë jemi sot dhe duhet ta marrim seriozisht anën e trajtimit dhe të cënimit?
Patjetër që ky lloj sulmi virusal do të vinte edhe me pasojën e vet në shëndetin mendor, pasi mënyra se si erdhi agresiviteti, çudirat, enigmat, kthesat që merrte e aq më tepër viktimat që pati, sigurisht që cënuan rëndësishëm edhe ekuilibrat emocional të secilit prej nesh, aq më tepër duke ju referuar popullatës shqiptare që erdhi nga pasojat e tërmetit, të cilat ishin jo pak të konsiderueshme si në dëme materiale edhe në dëme njerëzore. Kështu që mbi këtë tundje të themeleve tona emotive, unë bivendos edhe kjo lloj traume që vuri edhe një herë në pikpyetje ekuilibrat tanë si fizik ashtu edhe emocional. Për këtë arsye, unë do të thoja nisur jo vetëm nga eksperiencat tona tashmë profesionale, por edhe nga çfarë një rrjedh logjike e rasteve do të sjell, që impakti në shëndetin mendor do të jetë i konsiderueshëm. Aktualisht vjen re shtim të numrit të telefonatave që kërkojnë ndihmë për çrregullime të stresit akut, për çrregullime të ankthit e sidomos për ataket e panikut, gjë që vërtetojnë edhe një herë që një nga faktorët që mban të shëndetshëm personin, pra e mban atë në një shëndet mendor të mirë, faktori emocional është lëkundur. Dhe jo vetëm ky faktor, duke menduar që faktorët që ndikojnë në një shëndet të mirë tonë janë gjenetik, fiziologjik, social, emocional dhe ekonomik, ne aktualisht kemi të çekuilibruar të paktën 3 nga faktorët. Faktorin social, faktorin emocional dhe atë ekonomik. Të mos harrojmë dhe impaktin që ka dhënë në ekonominë e një pjese të mirë të familjeve shqiptare, të cilat si të thuash, nuk mund të hanë dhjamin që nuk e kanë vendosur më përpara, por përpiqen të mbijetojnë në kushtet aktuale me këtë pamundësi për të zhvilluar një aktivitet me benefit dhe për të siguruar një mirëqenie të mirë ekonomike. Zoja Reli, në këtë çakordim emotiv të këtij momenti që po e vuan pothuajse i gjithë globi, a keni ju një rregull zero ose një këshill bazë në telefonatat tuaja në konsultat që keni dhënë këto ditë? Patjetër, duke nisur nga prioritetet që kujdesi për shëndetin mendor kërkon për secilin nga ne, gjëja e parë që të gjithë ne profesionistët e shëndetit mendor kemi këshilluar është pranimi i situatës. Duket që me kalimin e kohës kjo situatë është pranuar dhe ka më pak panik për sa i takon sulmit të drejt për drejt ndaj shëndetit fizik që ky virus shkaktoi dhe panikut mbi shenjat që shkaktuan hipervigjilencë te secili person që mendonte edhe për shenjën minimale që kishte lidhje me Covidin. Pra, situata duket që ka arritur të pranohet dhe kjo është një nga këshillat tona të para. Të tjerat gjithashtu që kontribojnë në një shëndet mendor të mirë, aq më tepër kur tashmë është lehtësisht i cënueshëm nga gjithë kjo situatë, është ushqyerja e shëndetshme. Shumë e rëndësishme kjo për sa i takon rritjes së imunitetit, sepse dihet që nën stres imuniteti kompromentohet dhe ne kemi më pak forca mbrojtëse për të përballur qoftë virozat e stinës të zakonshme, qoftë infeksionet, kështu që një ushqyerje e shëndetshme me integrator, me probiotik, me fruta, perime, gjithashtu na bën ne që të mbrohemi deri diku dhe të investojmë në shëndetin ton mendor. Zoja Reli, në kushtet e izolimit dhe këtij presioni të vazhdueshme dhe trysnisë për këtë infeksion për cilin po flet kushdo, diskuton kushdo, e dëgjojmë në ekrane, e dëgjojmë nga ekspertiza, a ndodh që të çedojnë edhe marrëdhëniet familjare, marrëdhëniet bashkëshortore, marrëdhëniet me fëmijët, a rrezikohen ato në këtë moment aq më tepër brenda 4 mureve?
Është e vërtet kjo që thoni juve, bazuar edhe mbi faktin që papritur ne u gjetëm me një kohë të tepërt, e cila nga njëra anë është e mirë nëse racionalizohet dhe i shërben pozitivisht këtij raporti, por nga ana tjetër nganjëherë bëhet e tepërt dhe krijon rutinën dhe rutina shkon në irritabilitet, që është një nga shenjat që haset rëndom në çrregullimin e stresit akut gjatë traumës, dhe kjo bëhet precedent për raporte ndërpersonale që mund të kompromentohen dhe irritabiliteti i të gjitha palëve mund të degenerojë në konflikte, bashkangjitur edhe problematikave ekonomike që një familje mund të hasë në këtë periudhë. Kjo amplifikohet akoma më tepër dhe faktori i tretë është dhe pamundësia për të shkarkuar pikërisht atë hormon të stresit që prodhohet më tepër në këtë kohë dhe që pamundësia për të ushtruar një aktivitet fizik në natyrë apo në intensitet që na mundëson që kjo adrenalin të shkarkohet, bën një grumbull faktorësh që nganjëherë çojnë vërtet në marrëdhënie të kompromentuara brenda familjes. Zoareli, nëse përllogarisim dhe marrim të mirëqen se kjo etapë do të jetë afat shkurtër, kalimtare, a rrezikojmë pasoja në afat gjatë nëse flasim për shëndetin mendor pikërisht nga këto ditë edhe nga kjo trysni? Ka një raport drejt midis kohës së zgjatjes së kufizimeve dhe problematikës së shëndetit mendor. Është e vërtet që nëse koha do na ndihmojë, domethënë do jetë në favorin ton, impakti në shëndet mendor do të jetë më minimal. Është thënë që prej 10 vjetësh që 2020 do jetë viti ku problematikat e shëndetit mendor do zënë vendin e parë, duke lënë pas ato kardiovaskulare. Dhe ishte pikërisht edhe virusi i cili mundësoi vërtet që viti 2020 të arri objektivat e parashikuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe për më tepër ne kishim kohë që vërenim rritje të nivelit të problematikave të lidhura me stresin dhe me ankthin, këto edhe për faktin që ne jemi një shoqëri ende me problematika që individin e bën deri diku të pasigurt, qoftë për statusin e tij ekonomik dhe financiar, qoftë edhe për statusin e tij social, kështu që ishte dhe kjo që u mbivendos për të thënë që ne jemi të sigurt që impakti mbi shëndet do të jetë pavarësisht se sa do të zgjasë kjo. Dihet që pasojat do jenë më të rënda nëse koha na kufizon në këto hapësira dhe në këto mundësi, por gjithsesi unë doja shumë dhe kam përfituar gjithmonë nga intervistat në media për të thënë edhe një herë që shëndeti mendor tashmë ka dalë në interesat e çdo individi për të ruajtur, sepse sot truri është organi më i sulmuar. Dhe të mendojmë që truri është një organ si gjithë të tjerët që të mos hezitojmë që kur kërkon ndihmë duhet t'ia japim. Ndryshe ai fillon dhe ç'organizon punën e gjithë organizmit, kështu që është koha të ulim të gjitha barrierat që mbante sëmundja mendore, dua të them mbante, sepse nuk më pëlqen ta mendoj që akoma ka rezerva për të kërkuar ndihmë, në mënyrë që të shmangim qoftë kohën e vuajtjes për ta shkurtuar atë, por edhe komplikacionet që si çdo sëmundje dhe problemet e shëndetit mendor japin. Zoareli, dhe për fund, ju si një eksperte e shëndetit mendor, si ruani ekuilibrat tuaj të ditës? Ne në fakt jemi mësuar të përfitojmë nga gabimet e tjerëve. Kështu që normalisht është një eksperiencë shumë e gjatë në punë që mekanizmat tonë mbrojtës i ka konsoliduar fort. Nga ana tjetër,
janë ushtrimet fizike. Unë jam tipi sportiv, kështu që mundohem të improvizoj brenda mureve të shtëpisë ushtrime, të ndjek në Facebook apo edhe në televizion programe sportive që sot i ofrojnë disa rrjete sociale dhe televizione. Sigurisht më shërben shumë për të lexuar të rejat, pasi të them të drejtën në atë vorbull pune që na kishte përfshirë edhe përpara ardhjes së kësaj epidemie, gjendim shumë pak mundësi për të updateuar për shkak të impenjimit në punën e përditshme. Kështu që tani kam gjetur pikërisht momentin për të thelluar studimet e mia, si dhe punën për doktoraturën që e kam në finalizim. Le ti marrim edhe anën e mirë karantinës. Ja një këshill tjetër e vlefshme, unë ju falenderoj shumë juve. Unë juve gjithashtu, faleminderit. Shëndet dhe natën e mirë. Gratë janë më të varfra. Kur më kapi syri këtë fjali ndalova. Pse? Sipas statistikave, 60% e grave në të gjithë botën punojnë në ekonomi jo formale, çka përkthehet praktikisht në më pak të ardhura, më pak kursime, më shumë varfëri. Por sot, për mungesë stabiliteti financiare, lëkundje themelesh ekonomike, po flet e gjithë bota, pothuajse çdo fush, çdo industri, çdo biznes e individ. I ndërgjegjshëm për luftën e re ekonomike post-pandemie dhe sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, tha: vendosni gratë dhe vajzat në qendër të përpjekjeve për të rikuperuar nga COVID-19. Por gratë e vajzat shqiptare, edhe pse ndoshta financiarisht e mentalisht më të rënduara, konform realitetit në cilin jetojnë, janë të shpejta, lehtësisht ambientueshme dhe përfaqësojnë kushtet e reja menjëherë. Drejtoresha e qendrës gratë në shërbimin publik, zonja Mimoza Ajdarmataj, e ndërgjegjshme për terrenin ku jetojnë femrat shqiptare, nuk vonoi dhe sensibilizoi një varg organizmash që mund t'i jepnin pak shpresë jetë në këto ditë dhe nisin nga vendlindja e saj tropoja. Zonja Ajdarmataj tashmë bashkohet me ne në transmetim për të na thënë pak më shumë për nismën, por ndoshta edhe për të na nxitur. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, mirë si u gjeta. Faleminderit për sensibilizimin edhe për këtë dedikim që ju i bët në hapjet e emisionit. Vërtet që gratë kanë shumë nevojë dhe në këtë situatë që jemi është e vërtet që duhet i kthejmë sy drejt tyre, drejt grave dhe vajzave, kudo që ato jetojnë në Shqipëri. Është mirë që edhe në momente lufte e betejës si këto të flasim për solidariteti i cili ekziston mes nesh dhe ju e keni bërë në drejtim të asaj, të plotësimit të nevojave të disa prej grave dhe vajzave shqiptare dhe keni nisur në vendlindje. Çfarë ndodhi, si organizuat dhe si u lindi ideja, kush ju mbështeti për më tepër? Atëherë, siç ju e cituat, unë prej pothuajse 2 vjetëve drejtoj qendrën gratë në shërbim publik, është një organizat e cila ka në fokus fuqizimin e grave dhe vajzave shqiptare nëpërmjet edukimit. Por pa lënë pas dore dhe të gjitha, domethënë në kuadër të misionit që ne kemi, patjetër që në situata si kjo, siç është pandemia e COVID-19, lihet më njanë çdo gjë dhe duhet të jetë ajo që ju cituat, solidariteti. Pra duhet ju gjendemi pranë këtyre grave dhe vajzave, të cilat tashmë kanë më shumë nevojë për ne, sidomos gratë në zonat rurale. Unë jam vetë me origjinë nga Tropoja dhe përveç se në Tiranë kemi dhe një degë goxha aktive në Tropoj. Jemi mbështetur me projekte, në fillim nga UNDP-ja, kemi implementuar një projekt Gratë e Tropojës munden t'i ndihmojmë se si, me disa trajnime, me disa mentorime, coaching, domethënë kemi pas një target group goxha grash edhe në biznes, por edhe ato që të duan të bëjnë biznes. Ndërsa tani kemi një projekt në implementim e sipër me mbështetje të USAID-it, i cili tashmë ka në fokus shtresat vulnerabël. Se si t'i ndihmojmë ato, t'i ndërgjegjësojmë, t'i trajnojmë dhe të advokojmë pranë pushtetit vendor që t'i bëjnë pjesë të vendimarrjes lokale. Zonja Ajdarmataj, më thatë, kanë nevojë për ndihmë sidomos femrat dhe gratë në zonat rurale të Shqipërisë. Plotësisht dakord. Megjithatë, përveç ndihmës dhe suportit financiar që është i padiskutueshëm për shtresat vulnerabël, çfarë tjetër konstatoni se këto gra dhe vajza kanë nevojë?
Shiko, ato që ka ne po konstatojmë dhe në fakt gjithmonë misioni jon, por unë kam cituar që në kryet herës sapo kam ndërmarrë këtë nisën për të marrë me shoqërinë civile dhe me një organizatë për fuqizimin e grave. Unë i mshoj fort asaj që nuk mund të jenë vetëm ndihma pamirësie apo ekonomike të momentit ato që i nxjerrin gratë nga varfëria. Absolutisht që duhet ketë mekanizma shteti, gjithë shoqëria, gjithë donatorët për t'i fuqizuar, pra për t'i bërë ato të afta të fuqizohen vetë ekonomikisht. Kanë mundësira pafund. Nëse shteti ndërmerr dhe ka platforma për fuqizimin në zonat rurale, gratë janë të mrekullueshme, janë duararta, janë punëtore, pavarësisht se ato mund të mos kenë ndjekur një shkollë të lartë, ndërhyrjet me një edukim jo formal, me aftësime të ndryshme për siç janë kurse rrobaqepsia, apo barukeria, apo qoftë edhe në bujqësi për nxitur vetë punësimin e tyre, do ishte fantastike. Unë për momentin kam një rrjet goxha grash që merremi me trajnime të ndryshme edhe në Valbon, dhe posaçërisht unë atje isha edhe më përpara, kemi bërë dhe 8 marsin, një ditë para se të mbyllej e gjithë kjo situata me pandemin, dhe vëre që ato shumë pak janë të mbështetura, dhe të mbështetura kështu them, të mbështetura me politika ekonomike. Janë disa gra që kanë bujtina, ofrojnë shërbimin e hotelerisë, turizmit në formën e bujtinës, pra strehojnë, mbajnë turista, ata që janë të apasionuar pas hiking, maleve, alpeve tona të bukura. Mirë po, ajo që ka unë vëre tash me shumë dhimbje, sepse ne kemi, ju thatë, disa organizata kemi ngritur dhe një platformë, ajo quhet Më mirë së bashku, jemi shumë organizata, shumë iniciatore së bashku. Unë ju shpërndaj dhe marr informacion dhe shpërndaj në formën më të lehtë. Pra kjo ka qenë kontributi, le të themi, i kësaj periudhe, se si t'ju vim ndihmë me informacion më të lehtë, aksesueshëm, ku vendimet që kanë dalë. Disa më drejtohen dhe më thonë që shiko, ne nuk na prek ky vendim i qeverisë, sepse ato nga le të themi nga nëntori deri në mars ndërpresin aktivitetin e tyre, pra nuk figurojnë të regjistruar, pra nuk përfitojnë as të pagën e luftës, siç po citohet. Nuk ka asnjë mbështetje, apo nuk po dëgjoj, paktën unë që po i gjurmoj çdo ditë, çdo njoftim që vjen nga qeveria, nga ministritë e ndryshme, edhe nga Ministria e Turizmit, nuk ka asnjë lloj strategjie. Kjo kategori nuk është e përfshirë. Ju po më thoni se ato kanë gatishmërinë, kanë iniciativën, kanë vullnetin, por duan suportin. Dhe pasi keni ndihmuar në këto ditë vështira, ju keni bërë edhe një apel për ato. Patjetër që po. Duhet të gjithë të mos harrojmë, dhe apeli im ky ka qenë. Ne do dalim shpejt, shpresojmë të dalim shpejt nga kjo situatë, nga kjo krizë e cila na ka lëkundur le të themi atë sigurinë për shëndetin, por mos harrojmë që po lëkundet shumë siguria ekonomike dhe edhe siguria shëndeti mendor. Pra të gjithë njerëzit janë stresuar. Mendojeni pak kur ne do dalim nga kjo situatë. I drejtohemi atyre grave. Ka shumë mënyra për t'i ndihmuar, për të blerë produkte që ato prodhojnë. Produktet atyre, paktën ato që jetojnë në zona rurale që kanë bujqësi, merren me bujqësi, me blegtori. Ato që merren me punime dorë. Janë të shumta gratë, jo vetëm tropoj, ka shumë në Shkodër, kanë puk, kanë pushartë, ato që bëjnë punime dorë. Duhet t'i ndihmojmë se si ato deri tani le të themi kanë pas ndonjë dyqan dhe kanë marrë pjesë në panajire, në për ekspozita, atëherë kur ka pas ditë hapura për turizmin. Duhet i ndihmojmë edhe ato, nëse ne gjithë jemi në një sfidë, edhe organizatat e shoqërisë civile janë në sfidë, si do orientohet puna e tyre. Gjithë arsimi është në sfidë. Pra kur edhe ato që janë të shkolluar, dinë të futen për aplikacione të ndryshme, dinë përdorin kompjuterin, kanë akses në internet, mendoni pak to gra, a do shesin dot më në vazhdim. Pra ne duhet të gjithë të angazhohemi, të ndihmojmë në forma të ndryshme. Ky është apeli, solidaritet ky është. Turizmi i brenda Shqipërisë
Zoja Hajdarmataj, unë ju falenderoj edhe personalisht që nuk keni haruar të tregoni solidare me to edhe në këto ditë vështira dhe urojmë që të ketë refleksion, ato t'i kthejë normalitetit dhe të përfitojnë nga puna dhe nga zelli i tyre. Patjetër, unë them që bizneset e mëdha nuk e di nëse jam e ndershme ta them këtë, kush më dëgjon, bizneset e mëdha besoj që ja dalin vet, por duhet shikojmë shumë bizneset e vogla, ato që kanë mbajnë familjet, gratë që vetë punësohen, të rinj që vetë punësohen, familje pafund që ushqen me biznesin e vogël të turizmit apo të punimeve dorës apo çdo lloj biznesi i vogël, sidomos në zonat e thella. Prandaj ishte edhe zëri juaj këtu sonte, ju falenderoj shumë. Faleminderit edhe ju. Natën e mirë. Ishte kënaqësi. Ndërkohë ne rikthehemi shifrave dhe raportimit për pandeminë dhe mbetemi në rajon. Kanë shkuar në 10 viktimat e koronavirusit në Kosovë. Një grua 73 vjeçare nga Peja ndroi jetë të ente në klinikën infektive të Prishtinës. 36 persona të tjerë rezultuan pozitiv ndaj COVID-19 duke e çuar totalin në 423 raste. Sipas të dhënave të përditësuar, 63 pacient po trajtohen në spitalin infektiv. 50 prej tyre janë në gjendje të qëndrueshme, ndërsa 10 në kujdes intensiv. Me qëllim frenimin e pandemisë, të mërkurën hynë në fuqi masat e reja të lëvizjes së qytetarëve, të cilat do të jenë të vlefshme deri në 4 maj. Në Maqedoninë e Veriut, numri i viktimave është rritur në 45, ndërsa të prekurit janë 974. Serbia mbetet shteti me më shumë raste në Ballkan, me mbi 4800 të tilla dhe 99 vdekje. Mes viktimave janë edhe 4 punonjës të Ministrisë së Brendshme. Greqia numëron mbi 2100 të infektuar dhe 102 viktima, por ritmi i përhapjes duket të jetë ngadalësuar ndjeshëm në Greqi. Ndërkohë, COVID-19 duket se nuk ka kursyer askënd, asnjërin kategori edhe kur bëhet fjalë as për grup mosha, sepse këto janë teza të cilat tashmë janë rrëzuar. Megjithatë, ne do të mbetemi në Kosovë, nga ku e kemi nisur edhe raportimin me shifrat e përditësuara. Do të jetë doktori Valbon Krasniqi, i cili do të na japi një ide më të qartë për situatën e orëve të fundit dhe është pikërisht nga klinika infektive e Prishtinës, aty ku po trajton dhe po kujdeset për pacientët. Doktor Krasniqi, mirëmbrëma, ju falenderoj shumë që jeni ndarë për pak minuta nga shërbimi për të na dhënë situatën e orëve të fundit në Kosovë. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe për ju edhe Shqipërinë. Çfarë mund themi për trendin e ditëve të fundit, doktor? Nga e diela kemi marrë sinjale as pak pozitive nga Kosova dhe kam fjalën për një rritje eksponenciale të numrave, sidomos 79 të identifikuar në një ditë, edhe një ritëm i cili është konfirmuar edhe në ditët e fundit. Ndërkohë, për viktima, çfarë mund të më thoni për të hospitalizuar çfarë, sepse duket sikur aty qëndron balanca e cila tregon për lakoren e Kosovës. Po, në fakt unë dëgjova me kujdes statistikat e juaja dhe fatkeqësisht do të shtoj edhe një të vdekur gjatë ditës së sotme. Diku në orët e pasdites, infeksionet me Covid nuk arriti të mbijetoj edhe një grua e moshës 71 vjeçare nga komuna e Vushtrisë, e cila në klinikë ishte spitalizuar para 11-12 dite me datën 5 aksesh të këtij muaji dhe ishte duke marrë shërbime në kujdesin intensiv, çka çon numrin total në 19 të vdekur nga koronavirusi tani në Kosovë. Po ashtu dje për herë të parë ne kemi shënuar edhe një rast shtatzën që ka rezultuar me pozitiv dhe është duke u trajtuar në repartin intensiv të klinikës sonë në gjendje mjaft të rëndë, së bashku dhe me 2 pacientë të tjerë që vazhdojnë të mbeten në gjendje kritike. Ndërkohë ashtu siç e tha ty, kemi 63 për momentin në klinikë, ndërkohë që kemi edhe 10 të tjerë me oksigjenoterapi, por që janë në gjendje më të qëndrueshme përjashtim këtyre që kemi në repartin intensiv dhe që janë në gjendje të rëndë. Është mëse e qartë tani që ne kemi hyrë në këtë fazën e rritjes eksponenciale, ne kemi këtë javën e fundit numër më të madh të diagnostikuar me koronavirus, mirë po ne kemi një ankesë në aspektin e bërjes së testeve në numër të madh. Siç duket, institucionet shëndetësore, ministria nuk ka arritur me kohë të sigurojë sasi të mjaftueshme të testeve dhe jemi jashtëzakonisht të kufizuar me teste. Prandaj si klinicist ne mendojmë që mund të jetë numri shumë i madh në nivel vendit, por që nuk po arrim mbase të konfirmojmë përmes ekzaminimit mikrobiologjik. Ajo që bie në sy këtë javën e fundit është se pacientët është rritur po ashtu edhe numri i pacientëve të cilët vinë në klinikë me simptoma të sëmundjes dhe atë me simptoma se forma të rënda të sëmundjes, derisa
javën e kaluar ne kishim mesatarisht 30 deri në 40 pacientë të shtrirë në klinikë që kërkonin trajtim spitalor. Tani ne kemi një numër prej 55 deri në 63 persona që vazhdimisht janë të shtrirë në klinikë dhe që kërkojnë trajtim spitalor. Doktor, duket sikur situata me testimet në Kosovë ka ndryshuar, pra është agravuar duke u rritur edhe numri të prekurve. Fillimisht u fol për kapacitetet mjaftueshme, disa të shtuara, disa ndihma të cilat kanë ardhur, duket se tashmë po më flisni për mungesa të dukshme dhe kjo në raport me personat simptomatik të cilët po paraqiten në qendrat tuaja spitalore. A keni paraqitur këtë kërkesë edhe tek ministria e cila para pak ditësh na tha se situata me kapacitetet është në rregull dhe ato i kanë në dispozicion të paktën për kurbën aktuale që ju dispononit? Në fakt, ne jemi klinicist këtu dhe unë po i referohem deklaratave pikërisht të personave zyrtar nga Ministria e Shëndetësisë dhe të personave po ashtu zyrtar nga ana e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, të cilët në deklaratat e tyre publike treguan se megjithatë nuk kanë sasi të mjaftueshme të testeve. Sidoqoftë, pa marrë parasysh numrin e testeve që po bëhet, ne jemi klinicist dhe ne presim pacientët të cilët vinë me simptome të rënda të sëmundjes të cilët kanë nevojë për trajtim spitalor. Që nga fillimi i epidemisë, ne kemi trajtuar afër 100 pacientë në klinikën tonë, pra nga 420 sa është numri të konfirmuarve tani në nivel vendi, diku 1/4 e tyre kanë pas nevojë për trajtim spitalor, që prafërsisht janë statistika të njëjta sikurse në vendet e tjera, pra 20 deri 25% po zhvillojnë sëmundjen dhe po kërkojnë trajtim spitalor. Doktor, nëse po më flisni aktualisht për testet të pamjaftueshme, sa është numri i testeve, numri mesatar i atyre që kryen brenda një dite në Kosovë? Po me përjashtim të asaj dite kur dolën 79 teste pozitive, ditëve tjera sillen nga 150 deri në 200 prafërsisht këtë javën e fundit, ndonjëherë pak më shumë se 200, por jo kështu në mënyrë kontinuere një numër i madh i testeve që bëhen. Doktor, kur më folët për rastet kritike në Kosovë, më përmendet edhe një grua shtatzane cila tashmë është në gjendje kritike për jetën, pra gjithashtu e prekur nga COVID-19. Në fazat e para u duk sikur ato nuk kishin një kategori e rrezikuar, gjë që tashmë është rrëzuar. Vetëm një javë më parë është raportuar një viktim 26 vjeçare nga Tetova. Çfarë mund themi më shumë për raste si këto? Megjithatë këto vazhdojnë të mbesin raste të rralla, ne i quajmë sporadike, por edhe një gjë shumë interesante dhe ne do ta diskutojmë bashkë edhe me kolegët tanë në Shqipëri dhe në vendet e tjera. Shtatzëna cila rezultoi pozitiv 2 herë kishte rezultuar negativ në strishon nazofaringeale, ato që bën të zakonshme, mirë po për shkak të ndryshimeve dhe për shkak të dyshimeve të vazhdueshëm të klinicistëve, insistuam që të merret strishon nga tubusi, me qenë se ishte e infektuar dhe rezultoi pozitiv. Dhe tani ne nga sot në qendër klinikë universitare kemi futur si rekomandim që të gjithë personat të cilët eventualisht janë të lidhur për aparate respirator, pra janë të intubuar dhe dyshohet për COVID infekcion, strishot të merren nga tubusi, pasi mundësia e saktësisë së analizës rritet shumë dhe shumë e lartë se sa ajo kur merret nga një tampon nga gryka ose nga hunda. Pra, ky është marzhi i gabimit që mund të bëhet dhe prandaj ndoshta do duhet verifikohen në 2-3 faza pacientë atill. Po, sigurisht, ne kishim këtë rast, domethënë edhe pse rezultoi 2 herë negativ tamponi i grykës dhe hundës, u insistua që të merret dhe të nesërmen strisho e cila u marr nga tubusi i rrugëve respiratore rezultoi pozitiv dhe u konfirmua infeksioni me COVID. Doktor, për raste si këto, a kemi një shpjegim se çfarë ndodh me gjendjen e foshnjës ndërkohë? Ne jemi sinqert, nuk kemi ndonjë përvojë lidhur me këtë. Megjithatë jemi në konsultim me ginekologët obstetër, nesër do të bëhet një konzilium dhe do të vendoset se si do të ecet me tutje. Për fat mirë tani për tani sipas raportit të ginekologëve foshnja është mirë, ndërkohë që ajo që kemi lexuar, që kemi parë në studimet e vendeve të tjera, është thënë që virusi nuk është gjetur në lëngën amniotik dhe as në kordonin umbilikal, që ka një farë mënyre siguron që mbasi virusi nuk mund të transmetohet në foshnjë. Megjithatë, kjo është për gratë shtatzënat që janë në gjendje të mirë, pra në gjendje të përgjithshme të mirë dhe që përballojnë infeksionin mirë, por mbase nuk e dim se si do të ecë puna, si do të zhvillojë dinamika e sëmundjes pasi pacientën e kemi në gjendje të rëndë.
Doktor, nga e mërkura, qytetarët e Kosovës tashmë janë pothuajse kryesisht të izoluar me vetëm 1 orë e gjysmë mundësi lëvizje në ditë, dhe kjo për shkak të vatrave të reja dhe shtimit eksponencial të numrave. Çfarë mund të më thoni për qytetet ku ka pasur një rritje të konsiderueshme? Ka qenë mobiliteti i pakët i njerëzve apo vatrat e infeksionit kanë qenë aty dhe nuk kanë qenë të gjurmuara? Në fakt, deri javën e kaluar, ne kemi parë një transmetim të tepër ndërfamiljar, pra kryesisht kanë qenë të prekura familjet në vendbanime lokalitetet që kanë jetuar në shtëpi të afërt njëri tjetrit dhe që kanë pas komunikime të vazhdueshme. Përjashtuar Prishtinën, në shumicën e qyteteve kemi nga 3-4 lokalitete ose 3-4 familje me numër të madh të anëtarëve të cilët janë prekur, dhe tash sfundi edhe Ferizaj është bërë një qendër e rëndësishme pasi që atje rezultoi një punëtor i kampit të Bonsilit dhe mbase dolën edhe shumë të tjerë që kishin pas kontakt me atë person i cili kishte ndruar jetë fatkeqësisht. Pra, tubimet e vogla familjare duket që kanë qenë mënyra kryesore për hapjes së infeksionit në vendin tonë në fazat e hershme, dhe tani me kur merr hovë kjo përhapje pastaj është më vështirë të kontrollohet dhe të parandalohet, kështu që masat e ndërmarra normalisht që janë të domosdoshme dhe qytetarët duhet të respektojnë këto masa. Ne si mjekë kemi thënë vazhdimisht që pa marrë parasysh merren apo s'merren masat e tilla të restriksionit të kufizimit të lëvizjeve, qytetarët duhet të jenë të vetëdijshëm, duhet të jenë të ndërgjegjshëm dhe të shmangin vetë kontaktet, të shmangin vetë lëvizjet dhe sidomos të evitojnë në tërësi kontaktet me anëtarët e tjerë jashtë anëtarëve të familjes së tyre. Doktor, unë ju falenderoj shumë që na e sollët të qartë pasqyrën nga situata me Covidin në Kosovë. Punë të mbar sukses edhe juve. Punë të mbar për ju dhe shëndet. Të nderuar shikues, Covid-19 do të mbahet mend si virusi që nuk kurseu askënd. Rrëzoi çdo parantez duke infektuar të vjetër, të rinj, mezomosha e fëmijë. Një prej të prekurve rezultoi edhe këngëtari nga Kosova, Jetmir Hyseni, i cili qëndroi për 23 ditë i hospitalizuar në qendrën spitalore universitare të Prishtinës. Jetmiri mori lajmin e testit të dytë dhe sot quhet i shëruar plotësisht, Covid negativ, dhe ndan pak nga eksperienca e tij e dhimbshme, megjithatë, siç thot ai, e vlefshme për të vlerësuar jetën, familjen dhe të nesërmen. Jetmir Hyseni tashmë është në një komunikim të drejtë për drejtë me ekranin e A2 CNN. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma për gjithë ju dhe gjithë shikuesit. Jetmir, e para të urojmë shëndet dhe të pyesim se si është sot gjendja jote. Besoj fillimisht i kënaqur për rezultatin final që të konfirmon me shëndet të plot. Faleminderit shumë, tani gjendja ime është shumë e mirë, po qëndroj në vetë karantinim shtëpinë time, nuk kam kontakt me asnjë njeri. Këtu do të qëndroj për 14 ditë, siç më kanë rekomanduar edhe mjekët. Pra, nga qendra e hospitalizimit tashmë ke dalë dhe do duhet respektosh edhe 14 ditë të tjera të karantinës. Besoj larg familjes? Po, larg familjes. Jam vetëm. Jetmir, si e morë Covid-19, si u infektove? Po, unë isha që nga 12 marsi në Gjermani, kisha një udhtim pune dhe atje jam infektuar. Dhe cilat ishin simptomat e tua të para? Dyshove se ishte Covid apo kishe dyshime dhe konfuzione për gripin? Mbasi që linjat e fluturimeve u anuluan, u desh që të qëndroj 8 ditë në Gjermani, mas ne fluturova me 20 mars për Kosovë, dhe me të mbri në konviktin e studentëve në Prishtinë, i kam di simptomat e para dhe mas gjithë lajmeve që kanë qenë për televizione, kuptova që mund të jemi prekur nga koronavirusi. Jetmir, si ishte momenti i konfirmimit të lajmit? Besoj frikë, pasiguri, ishte një virus infeksioni pa njohur, si e te kalove atë moment? Unë, do më thonë, simptomat e para i kam di me 20 mars, por rezultati më është kumtuar me 21 mars, diku mbas dite, dhe gjatë gjithë asaj kohe kam qenë me temperaturë, me ethe, me kopdhimbje, dhimbje të muskujve. Këto i kam përballu, sepse kanë qenë dhimbje të një virusit që kemi zakonisht. Por mbasi që e kam marrë lajmin që i rezultovan pozitivisht, ka qenë një farë frike me qujt ashtu, sepse nuk dija se çka do të ndodhë mbas asaj dite. Pak e kam marrë, si me thonë, nga zemrës,
Po edhe tjetën ku përgatita veten edhe mendjen që çka të ndodh, le të ndodh, duhet jam i fortë, duhet luftoj me virusin. Jetmir, si ishte beteja jote tjetër, përveç simptomave, çfarë të ndodhi gjatë kësaj periudhe kur do duhet qëndroj larg familjes me lajmin se ishe pozitiv dhe i hospitalizuar, në një ambient krejt të ndryshëm nga i shtëpisë, edhe me lajmin se kishe një infekcion për cilin kishe shumë pak informacione. Pra, periudha jote hospitalizimit edhe gjendja jote mentale, sepse më the se ishe pak emotiv në momentin e parë e përjetove lajmin e Covid pozitiv. Qatë qëndrimit në qendrë infektive kam qëndru 6 ditë vetëm në një dhomë. Gjatë këtyre 6 ditëve kam marrë vetin, si thënë, me të mirë, jam mundu me këndu, kam postu disa këngë në portale, në Facebookun tim, në Instagram. Po mas 6 dite jam po bashkë me një shok timin, cilin e kam shok edhe jashtë qendrës infektive. Mas ne ka qenë pak sa ma e letë, kur je 2 persona aty, është gjithçka pak ma e letë. Atëherë, në qendrën spitalore ku ti e ke kaluar Covidin, me çfarë u trajtove dhe si u trajtove? Trajtimin kam fillu me marrë terapi, në me thonë, mas ditës 6, sakt nuk e di, emra tani nuk më kujtohen, të terapisë, po si mas mjekve gjithkohës që është terapia e duhur, dhe pneumonia që më shkaktuar, të falë asaj terapia dhe më është larguar plotësisht ai. A mbetet diçka pas kalimit të këtij infeksioni Jetmir? Çfarë ndodh me trupin tënd sot? Ndjen pasoja, ndjen diçka që ndoshta ta ka trashëguar Covid, apo gjithçka tashmë është kthyer bioritmit tënd normal? Je në normalitet dhe rutinën e zakonshme pavarësisht se po qëndron në karantinë? Pas fotografimeve që janë bërë në spital, në bas analizave, kam rezultuar që kam pasur pneumoni, për mas trajtimit nga mjekët dhe terapia që është marrë, kam kaluar plotësisht pneumoni, edhe tani ndihem shumë mirë. Nuk e ndi vetë që kam ndonjë problem ose ndonjë efekt anësor prej atyne dëmeve që më janë shkaktuar. Jetmir, ndërkohë unë kam një informacion që besoj ti do të ma konfirmosh. Është një vendim i yti për të dhuruar plazmën? Po, gjithmonë konsultoj me mjekët. Mbasi që përfundoj karantinimin, vetë karantinimin, do të jem konsultim me mjekët dhe nëse është gjithçka e mundur, do të adhuroj me shumë knatësi. Do të kontribuoj sa do pak me ato mundësitë e mia që dikush tjetër të shërohet. Edhe të përgëzoj për këtë iniciativë. Ndër të tjera je shprehur se është ndryshe kur të dalësh pas kësaj karantine, pas kësaj pandemie. Si e sheh sot jetën, familjen, edhe pse akoma plotësisht nuk je rikthyer normalitetit edhe asaj ambientit edhe situatës familjare ku do doje besoj të ishe? Tani familjen tu i kam afër, me thonë 200 metra larg kësaj shtëpie ku qëndroj unë. Gjithkohës komunikojmë me rrjetet sociale, normal. Ajo mungesa, ajo ngrohtësia, ajo harmonia që mund bëhet në familje, tani nuk qëndron këto ku qëndroj unë, po me shpresë që shumë shpejt të kaloj edhe kalon besoj këtë ditë, uroj që i gjithë globi të lirohet sa më parë e të vazhdoj jeta si ka vazhduar më herët. Jetmir, komplimente për kurajon, e rëndësishme është që sot je stabilizuar dhe ne të urojmë shëndet. Faleminderit shumë, shëndet juve dhe gjithë njerëzimit kudo që. Faleminderit që patë këtë komunikim me ne. Natën e mirë. Faleminderit. Ndërkohë, zhvendosemi në një shtet tjetër, Suedia, ku vijon të qëndrojë në raport me normalitetin e saj, e që shpesh na bën të mendojmë se është thuajse si karantina jonë. Distancim social dhe një lloj kujdesi kontaktesh në rutinë është përshkruar si normalitet për jetën e zakonshme suedeze. Politika vendase në bashkëpunim me institucionet shëndetësore ka menduar se dhuna psikologjike, trysnia për të vepruar ndryshe në raport me pandemin ose kërkesa për ndryshimin e sjelljes mund të jetë e panevojshme për suedezët, madje mund të provokonte rezultate të padëshiruara. Por ne do të pyesim mantelbardhët shqiptar në Suedi për përvojën e ndryshme dhe lehtësitë ose vështirësitë e të bashkëvepruarit me suedezët në kohë pandemie. Doktor Fetnura do të jetë në një komunikim të drejtë për drejtë me ekranin e A2CNN për të na thënë pak më shumë. Doktor, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma dhe mirë se gjej, përshëndetje për ju në studio dhe gjithë ata shikues të juaj që shikojnë programin e juaj.
Unë ju falenderoj për kohën dhe faleminderit që do të ndani pak nga eksperienca dhe ekspertiza juaj. E kemi përshkruar dhe kemi raportuar për Suedin për një lloj karantinimi, rregulli edhe jetesë ndryshe nga bota dhe sidomos nga Europa edhe në kohën e pandemisë. Sa e vërtet është? Po, Suedia për dallim prej pothuajse gjitha shtetet e tjera të botës, të cilat po përballen me virusin korona, ka zgjedhur dhe është përcaktuar për një mënyrë pak më ndryshe të përballes nga kjo e keqe që po e godit të njerëzimin. Nuk është përcaktuar për masat penalizimit, gjobitjes e kudijone, por për masa më të moderuara, të cilat më tepër ju përngjallin këshillave, rekomandimeve, të cilat njerëzit me përpikëri, me përkushtim ju përmbahen. Pra, ndaj mendimin e juve se është një mënyrë më ndryshe se sa që shtetet tjera e aplikojnë. Doktor, ndoshta ka një lidhshmëri logjike me mendësinë, me të sjellurit të suedezëve, megjithatë, a justifikojnë numrat të krijuara nga infeksioni në Suedi këtë lloj sjellje të zakonshme edhe në kohë pandemie? Pra, si është kurba epidemiologjike atje? Po nuk dallon shumë edhe prej shtetet të tjera, të cilat kanë marrë këto masat restriktive, pra drakonike për kufizimit, të karantinizimit e kudijone. Nuk dallon ajo lakuri ose kurva e smundshmërisë, as edhe e vdekjes. Po mos harrojmë faktin se Suedia ka një popullat mjaft të shtyrë në moshë, edhe pse janë vital 80 ose 90 vjeçar janë mjaft vital, megjithatë mbizotron mosha e vjetër dhe numri atyre cilët kanë ndrujet, kanë vdek nga koronavirusi, gjithsesi është i moshës të shtyre. Gjithsesi e justifikon për shkak se përgatitja e shëndetësisë për një pandemi të këtillë nuk ka qenë në nivel të durën që në fillim, prandaj, si më thonë, na kanë zotë befasu të gjithëve dhe në proporcion me rritjen e numrit të smundshmërisë është rritje dhe numri ose kapaciteti i shëndetësor në përgjithësi për me u ndesh diku në një balans, në një baraspesh. Doktor Nura, duket sikur pandemia ka dhënë efektet dhe i ka reflektuar ato ndryshe nga shteti në shtet, kjo edhe për shkak të gjenetikës së një vendi, problemeve shëndetësore dhe nivelit të sëmundshmërisë që ata kanë. Si ndodh në Zvicër nëse do duam në total në vija të trasha të analizojmë tipologjinë e personave të prekur me COVID-19 sot? Kjo fjalën për Suedia, po shpreh në Zvicër, po e kuptova pyetjen. Të goditurit gjithsesi janë persona cilët janë shtyrë në moshë dhe kanë një komorbiditet, pra kanë një sëmundje tjetër bazike ose përcjellëse, qoftë ajo që e dobëson imunitetin, qoftë ndonjë sëmundje tjetër kardiovaskulare, diabetik, kudion edhe sëmundje tjera. Pra nuk dallon tipi i pacientave me shtete tjera. Përkundër kësaj, po them, mosha është më tepër e goditur, ata cilët janë të moshkuar. Doktor, gjithashtu kur folet për Suedin, sepse për Suedin po referohesha edhe unë, megjithatë kemi lëvizur nga shteti në shtet duke parë situatën kudo. Më thatë se ka qenë paksa e vonuar dhe asnjë sistem shëndetësor në botë duket se nuk ka qenë i parapërgatitur për të përballuar flukset e atilla siç solli kjo pandemi. Çfarë mund të më thoni për sistemin sot që natyrisht që është i sofistikuar, por nëse do të ketë një valë të dytë, një rikthim ose bashkëtesë me pandeminë, a do të arrijë të përballojë me kapacitete? Unë jam shumë i bindur në atë, kjo ka qenë pak a shumë edhe strategjia pak më ndryshe shtetit suedez që një farë mënyrë ta lejoj edhe smundshmërinë që të krijohet edhe një imunitet në popullsi. Edhe me siguri se kjo do të reflektohet, po që se, po them edhe një herë hipotetikisht, po që se do të ketë një valë të dytë, gjë që askush nuk mundet me ditë saktësisht, po është kjo vetëm një supozim. Do ta kem parasysh edhe influencën që u përhap influencën e derrit, pra gripi derrit në vitin 2009-2010. Mos harrojmë se nuk është shumë kohë e gjatë prej atëherë dhe ajo vale e gripit morë dikon rreth më tepër se 500.000 jetra të njerëzve, që jo dhe shumë na ka mbetur në memori. Kështu që besoj që sipas gjasave aty do të përfundojë edhe gjithë kjo. Në atë shifër.
Doktor, tashmë ka nisur eksperimentet, ka nisur edhe studimet, megjithatë janë përdorur edhe pacient, le t'i quajmë eksperimental, të cilët kanë qenë në gjendje kritike për jetën nga pandemia për të provuar disa lloj kurash dhe eficiencët e tyre. Çfarë kanë në këtë drejtim nga Suedia? Po, është mbase e vërtet, përdoren disa antiviral, më tepër kështu po thënë në mënyrë eksperimentale për me krijuar një bazë, një dituri më tepër një përvojë të asaj se çka në të ardhmen mund të aplikohet në raste të ngjashme. Janë vetëm disa klinika të caktuara në kuadër të shtetit që rekomandojnë një terapi antivirale të veçantë, por shumica nuk e praktikojnë atë. Më tepër japin antibiotik nëse ka ndonjë infekcion sekundar, ndonjë inflamacion të mushkëriva apo të organeve të tjera si pasojë e virusit, atakimit virusit masovikisht. Po nuk ka, po thamë, në shumicën e rasteve nuk jepet ndonjë terapi e veçantë antivirale postnaturale në raste që po më tepër janë kështu eksperimente për me kriju dituri, jo rima të mëdha. Doktor, ndërkohë çfarë mund themi për kontributin shkencor suedez, sepse janë të gjitha vendet e prekura dhe ato jo të cilat po japin një lloj kontributi në këtë drejtim, po punohet intensivisht ndoshta për të hulumtuar për një kurë ose vaksinë e cila do të dojë kohën e saj fizike, megjithatë puna ka nisur. Në Suedi ka lajme të tilla? Po, ka patjetër, gjithsesi është në institutin e Karolinska në Stockholm që hulumton dhe dalin me ato sugjerimet edhe njoftimet se deri ku kanë arrit me ulëntimet që po bëjnë. Dhe besoj që në të ardhmen e afërt do të kemi edhe një përgjigje kështu definitive se si do të mbrohemi në të ardhmen nga kjo virus. Doktor, meqense e përmendëm shumë shpesh që Suedia është pothuajse në normalitet dhe nuk ka rregulla rigoroze, a mund të më thoni si është një ditë aktualisht, edhe pse numri nuk ndryshon shumë nga Europa edhe nëse flasim për viktima dhe nëse flasim për të infektuar të ri? Në përgjithësi, jeta vazhdon si normalisht. Në base me një tempo pak ma të zvogluar, ma të televizjes, pa nevojshme të njerëzve kështu, dallon jetën në qytetet më mëdha për shkak të dënësisë më të madhe popullsisë, por në periferinë qytetet që janë më të vogla, pothuajse nuk mundesh me vret një dallim nga intensiteti i jetës që ka qenë edhe përpara. Kufizimet që janë kështu të obligueshme janë ato, pra mbyllja e shkollave në nivel universiteti dhe shkollat mesme si gjimnazeve, kurse qerdhet, foshnjorët, shkollat fillore punojnë, veprojnë ashtu sipas procedurës normale. Shitoret, dyqanet, marketet, restoranet punojnë, por natyrisht parahyrjes në çdo restorant ose shitore se ku diun e digun tjetër janë të vendosura pllakat informative që informojnë klientët e tyre, konsumatorët e tyre se si të sillen. Për shkak të gjendjes të jashtëzakonshme kanë konsiderat për zhvendosjen e karrigave, tavolinave ose sjelljes pak më ndryshe të personelit në këto vende të caktuara. Është e obligueshme edhe një diçka tjetër që është ndaluar që bëhet vizita e të afërme në çështje janë çlimin e spitale, edhe në shtëpia të plazhve. Pra këtu ka kufizime të cilët njerëzit janë detyruar me respektu. Doktor, ndërkohë, konkluzioni i cilit befason është fakti se edhe pse nuk ka masa dhe kushte rigoroze, njerëzit kanë një ndërgjegjësi, megjithatë rezultatet janë të njëjta si në vendet e tjera të pandemisë. Referuar kësaj pasqyre që na silli nga Suedia, cila do të ishte ndoshta një këshill e vlefshme që do t'ju jepnit vendeve si ne që jemi aktualisht pothuajse në karantinë të plotë dhe disi të terrorizuar nga shtetërrethimi edhe rritja e shifrave të cilat nuk na japin një lloj qëndrueshmërie as mendore madje. Plotësisht ndaj mendimin me ju. Pak më herët thash se Suedia është përcaktuar për një mënyrë tjetër të përballes nga kjo e keqe. Nuk penalizon, nuk gjobit njerëzit, nuk ka marrë ato masa drastike, se për shkak se në opinion akoma mbizotëron frika, paniku se me të vërtet ai njeri që infektuar nga ky virus do të pasojë me vdekje. Kjo është një traumë e cila do të shoqërojë popullin edhe pasi të kaloj. Për shkak se një farë mënyrë kjo shtron shtratin edhe për sëmundje të tjera të cilat do ta goditin popullatën e të ardhmen. Dhe mund befason
ai rigorizitet, ai ashpërsia, ajo sjellje ndaj popullit. Po, mbasi ka të bëjnë edhe me nivelin e arsimimit njerëzit këtu, njerëzit me të vërtet i përfillin ato rekomandimet me mjaft sinqeritet. Ashtu siç ekspertit ju kanë preferuar, rekomanduar, këshilluar, ashtu edhe njerëzit cilën. Natyrisht e ka përjashtime, ka njerëz që janë pandegjeshëm, po flasim këtu në total në majoritet. Pra, ka ndërgjegjësim dhe nuk ka nevojë për trysni. Gjithsesi, kjo është shumë e vërtetë. Ka funksionuar për Suedin. Doktor, unë ju falenderoj për këto minuta që na dedikuat sonte, për informacionin e vlefshëm që na dat, edhe një lloj analize që nga Suedia pa diskutim që na vlen sot. Ju falenderit edhe juve që ma dhat mundësin për me kysh në programin e juaj. Janë të nevojshme edhe këto opinionet dhe mendimet edhe eksperteve nga viset tjera evropiane se si po përballohet kjo e keqe. Po Doktor, dallon. Unë nuk dua të haroj edhe një element të fundit. Është Konfederata e Mjekëve Shqiptarë që me sa di unë në këtë moment është e angazhuar maksimalisht, madje edhe për konsultat të cilat i ofron online edhe fales. Konfederata e kam fjalën janë mjekët, mantelbarët shqiptar, pothuajse të shpërndarë në të gjithë Europën. Po, gati se më shpëtoj kjo edhe ta përmend. Faleminderit që më përkujtuat, edhe unë jam pjesëtar i kësaj federate dhe kemi një mobilizim të jashtëzakonshëm nga shtetet ndryshme të Evropës, kemi një faqe zyrtare të bashkërisht që ne jemi online 24 orë dhe të bëjmë përpjekje që tu përgjigjemi njerëzve që me të vërtetë tua qetësojmë dhe shpirtat, t'ju japim këshille dhe rekomandime nga ato përvoja të cilat ne kemi nga shtetet evropiane. Edhe përgëzime që përveç detyrës dhe profesionit që e vazhdoni, ju keni edhe nisma të atilla edhe në kohë të vështira. Faleminderit, doktor. Faleminderit edhe juve dhe gjithë mirat. Shëndet dhe gjithë mirat. Shëndet. E ndërkohë në Austri, numri infeksioneve duke se është në rënje dhe i ka dhënë luksin kancelarit Kurz që të liroj masat e repta duke folur për një normalitet të pjesshëm. Madje kancelari austriak ka folur për një mënyrë të rejetese, një modernitet i ri në jetesë edhe do të jetë krejtësisht ndryshe, e me sa duket nuk do të vlej për Austrinë, por për gjithë botën. Jeta vërtet nuk është si dikur, por të paktën mund të bësh një hap të parë drejt hapjes, thaj. Bizneset të hapura, por kushti pa negociueshëm për Austrinë është 20 metra katror hapësirë për çdo klient. Por për të dëgjuar e ndoshta huazuar pak nga modeli i hapjes graduale, që gjithsesi prioritet ka të mbajnë në kontroll numrin e të prekurve, të ndërgjegjshëm që pandemia ndoshta do të vijojë të rikthehet, ne do të kemi mundësi të komunikojmë me doktoreshën shqiptare e cila kontribon atje, zonja Donika Sela, e cila tashmë është në komunikim të drejtë për drejtë me A2CNN. Doktoresh, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta. Nëse flasim për Austrinë, ka lajme të mira, kur i referohemi shifrat, ulje e numrit të infektuarve të ri dhe një lloj hapje dhe shkuarje drejt normalitetit. Ju, që jeni pjesë e sistemit shëndetësor, si e keni parë situatën dhe sa të gatshme shihni Austrinë për këtë hapje tashmë që është bërë fakt? Është e vërtetë që ne kemi pritur një situatë shumë të rënduar, siç ishte në Itali, dhe jemi përgatitur për një situatë shumë të rënduar. Mirë po, masat për parandalimin e përhapjes së virusit kanë ndikuar shumë që numri i të infektuarve të mos ketë rritjen eksponenciale, por të ketë rritjen lineale. Do me thënë në fillim rritështe numri shumë, 3 fishoheshte, 4 fishoheshte, kurse tash numri i të shëruarve është më i madh se sa numri i të infektuarve. Dhe kjo gjë bëri që kancelari Kurz të vendos për lirimin e masave, hap pas hapi, duke filluar nga dyqanet deri në 400 metra, mirë po gjithashtu duhet patjetër që edhe maskat të mbahen edhe në 20 metër katror të jetë një person, por hapet tjera janë që kohë mbas kohe të vazhdojmë edhe me dyqane tjera më të mëdhaja edhe dikur në fund edhe me shkollat edhe me gastronomin. Doktoresh, megjithatë nëse marrim një analizë për rastin austriak që tashmë duket si një rast suksesi edhe mundje e pandemisë disi, sa javë karantinimi edhe rregulla rigoroze u deshën që të keni numrat nën kontroll? U deshën më pak ti 2-3 javë,
do me thonë ndalje ose masa të rrepta, ku kishte vetëm lejime të veçanta nëse ndonjë duhet të shkojë patjetër në punë ose të ndihmojë të tjerëve ose për blerjen e ushqimeve dhe gjërat të tjera ishin të ndaluara rreptësisht. Edhe mbas 2-3 javë, domethënë u duk që numri nuk ishte më në rritje eksponenciale, nuk trefishoheshte, nuk trefishoheshte, po filloi që të bie numri, kështu që numri të shëruarve u bë ishte më i madh, edhe tash është numri të shëruarve më i madh se sa numri të infektuarve, të rinfektuarve. Dhe ky është një tregues dhe lajm shumë i mirë, çka do të thotë se edhe qytetarët austriak kanë pasur një feedback pozitiv pra mobilitet që në javët e para kanë reaguar për rregullat. Duhet të themi se austriakët janë shumë popull i ndërgjegjshëm që i kanë mbajtur me të vërtetë masat që janë marrur, edhe i kanë, domethënë nuk ka pasur probleme të mëdha. Normal që ekonomia e vendit ra, mirë po, domethënë qeveria e mbështeti financiarisht edhe firmat edhe çdo gjë, kështu që u lehtësua pak puna për të rimbajtur, për të vazhduar mbajtjen e masave. Doktoresh, të ndërgjegjshëm po, megjithatë po ju rikujtoj se ministri juaj i Shëndetësisë Rudolf Schober ju kujtoi qytetarëve se vendi po hapej dhe po shkonte drejt normalitetit, megjithatë gjithçka mund të kthehej mbrapsht nëse shifrat do tregonin se situata po përkeqësoi. Pra, ai paralajmëron se ndoshta pandemia edhe në Austri si kudo mund të rikthehet dhe mund të përbëjë sërish një rrezik potencial. Është e vërtetë. Prandaj nuk ka për rihapjen e masave tjera, për plan që të rihapen masa tjera nuk ka plan konkret, është prafërsisht deri dikur. Do të fillojnë me sende të vogla dhe pastaj do të shohin nëse numri të infektuarve rritet prap, atëherë do të zgjas, domethënë si në vende tjera, nuk është ala e sakt kur dhe çka, varet nga numri të infektuarve, varet si do të jetë situata. Deri tash është situata nën kontroll, edhe në spitalet, edhe në jetën private. Doktoresh, nga ana tjetër, nëse marrim një evidencë të prekurve në Austri, të prekurve me COVID-19, çfarë mund themi për tipologjinë e tyre? Kemi pyetur nga shteti në shtet për të parë diferencat, mënyra se si ndikon genetika, ndoshta edhe sëmundshmëria e një populli. Në Austri tash me ditën e sotme ka diku 14.450 të prekur, edhe prej atyre janë gati 9.000 të shëruar. Normal të prekur janë më shumti moshat e vjetra dhe ata janë më të rrezikuar, prandaj tash është në plan që të bëhet një testim i të gjithë shtëpive të pleqjve, të gjithë banorëve të shtëpive të pleqjve, diku 130.000 persona në ditët e ardhshme, që të shohin sa është numri i fshehurit të prekurve, që të mund të izolohen edhe të ndalohet përhapja e pa kontrolluar e virusit. Mirë po, situata është tash për tash shumë në kontroll. Shpresoj të vazhdojë edhe kështu, edhe në për spitalet është shumë në kontroll, ka shumë shtretër intenziv, ala të pazën, domethënë që janë të përgatitur për pacient me korona, po janë të lirë. Pra, kapacitetet të gatshme, por të pashfrytzuara, çka ju bën të keni besim se situata do të jetë pothuajse në çdo skenar nën kontroll. Doktoresh, çfarë përkurat, çfarë është përdorur në Austri, çfarë është testuar, sepse duket se ka pasur ndryshime nga shteti në shtet edhe në eksperimentet e para të cilat janë realizuar. Po edhe në Austri, si në të gjithë vendet e botës, akoma nuk ka një terapi kauzale, akoma përdoret terapi simptomatike. Varet nga rasti në rast, është përdorur hidroklorokina, pastaj ka pasur edhe disa studime me imunmodulatorën. Domethënë tash provohet në një spital edhe mjetet që përdoren kundër ebolës, domethënë medikamenti që u përdor kundër ebolës, mirë po akoma nuk ka studim që do të thotë se ky medikament domethënë shëron apo kontrollon
virusin. Është si në të gjithë vendet e botës, edhe këtu janë dhuruar miliona për të testuar vaksinën, po çdo gjë kërkon kohën e vet. Nuk është, domethënë nga medikamentet nuk është ndryshe se nga vendet tjera, është e njëjta gjë, çdo gjë provohet, po nuk ka akoma sukses, të themi. Doktoresh, nëse flasim në aspektin tjetër, jo vetëm si profesioniste, por edhe si familjare, si nën, si një grua angazhuar në Austri, duket sikur parashikimet për pandemin janë të pakta dhe pothuajse të pamundura, por një gjë është e ditur se do të jetojmë ne ose do të rikthehet, çka e bën edhe njeriu të mendoj se do duhet të ambientohet me këtë lloj sjellje. Sa të gatshme e shihni veten ju, ndoshta dhe austriakët përbashkëtuar me atë, dhe a mund të flasim për një lloj ankthi, për një lloj frike, ndoshta edhe në momentin kur ju përballeni me profesionin dhe detyroheni të riktheheni në shtëpi? Është e vërtet se nëpërmjet kësaj pandemie njerëzit janë më të sensibilizuar, njerëzit janë më të përgatitur edhe më të vetëdijshëm se sa përpara. Përpara, domethënë si unë, ashtu edhe njerëzit tjerë, çdo gjë, edhe besoj që kjo situatë edhe kur mos jetë më pandemia aktuale, njerëzit nuk do ta krijojnë atë distancën si e kanë pasur përpara, do të duhet kohë që prapë të afrohen ashtu si kanë qenë përpara. Çdo jetë do të jetë ajo distanca. Besoj një kohë do të zgjasë ajo distanca. Edhe përgjegjësia është normal, në qoftë se punoj në spital dhe frikën e mbart gjithmonë e ke me vete, se shumë raste ka që janë edhe pa simptoma, mos jam edhe unë ndonjë prej atyre rasteve pa simptoma dhe kështu do të infektoj krejt familjen time. Frika është dhe do të jetë, po besoj që në qoftë se i mbajmë masat siç duhet, edhe në qoftë se atëherë do ta kemi çdo gjë në kontroll, atëherë do ta kemi edhe ndërgjegjjen më të pastër. Urojmë shumë të dekalohet kjo sfidë për secilin prej nesh. Unë ju falenderoj shumë për kohën dhe ju uroj punë të mbarë dhe shëndet. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Ndërkohë, presidenti amerikan Donald Trump thot se Shtetet e Bashkuara të Amerikës se kanë kaluar pikun e pandemisë dhe se disa shtete do të rihapen që këtë muaj. Kreu i Shtëpisë së Bardhë akuzon vendet e tjera për fshehje të shifrave reale, duke drejtuar gishtin nga Kina. Shtetet e Bashkuara kanë kaluar pikun e pandemisë, mendon presidenti amerikan Donald Trump, sipas të cilit disa shtete do të fillojnë të rihapen këtë muaj. Në konferencën ditore lidhur me situatën në Shtëpinë e Bardhë numri 1 i Washingtonit, tha se udhëzimet e reja për rihapjen do të njoftohen brenda 24 orëve, pas konsultimeve me guvernatorët. Betejë vijon, por të dhënat sugjerojnë se në rang kombëtar e kemi kaluar pikun e pandemisë. Zhvillimet inkurajuese na kanë vënë në një pozicion të fuqishëm për të finalizuar udhëzimet për rihapjen e vendit. Shtetet e Bashkuara janë vendi më i prekur nga COVID-19 me rreth 640.000 raste të konfirmuara dhe mbi 30.800 vdekje. I pyetur pse SBA ka një numër kaq të lartë vdekjesh, presidenti akuzoi vendet e tjera se po gënjejnë lidhur me shifrat e vdekshmërisë. Ai besoni vërtet numrat që raportojnë vende si Kina, ishin fjalët e Trump. Shqetësimit se ndoshta është shumë herët për të menduar rihapjen, Trump ju përgjigj se shumë vdekje po ndodhnin për shkak të izolimit. Ai citoi vetë vrasjet në rritje si pasojë ngrirjes së ekonomisë. Miliona amerikanë kanë humbur punën si pasojë e masave kufizuese rreth vendit. New Yorku është shteti më i prekur nga pandemia në SBA dhe viktimat u rritën në më shumë se 10.000, pasi u raportua se mbi 3.700 vet mund të kishin vdekur nga virusi, por pa ju nënshtruar testeve. E ne do të qëndrojmë edhe në lidhjen tjetër virtuale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më eksaktësisht në New York, që është një prej viktimave ndër shtetet amerikane me numër enorm të prekurish, por edhe viktimash nga COVID-19. Edhe atje veprojnë, jetojnë dhe japin kontribut shumë shtetas shqiptar, të cilët tashmë janë pjesë e Shteteve të Bashkuara, por edhe pjesë e medias. Zonja Engji Musha, gazetare, pjesë e Gazetës Legjislative të Shtetit të New Yorkut, është në një komunikim të drejt për drejt me ekranin e A2 CNN sonte për të sjell pak më shumë nga New Yorku i vakët i këtyre ditëve. Mirë se vini, zonja Musha. Përshëndetje, Alba.
Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj për kohën, e di që janë ditë të vështira, megjithatë profesioni edhe juve ju imponon të na jepni pak më shumë informacion dhe pak më shumë nga New Yorku atipik i orëve të fundit dhe krejtësisht i dhimbshëm për tu parë i tillë. Po, unë aktualisht flas nga shtëpia ime, banoj në kryeqytetin e New Yorkut. Këtu situata është shumë më e qetë se sa është nga New York City, pra nga qyteti i New Yorkut. Kemi pothuajse një panoramë të qytetit New Yorkut, i cili është shumë i vakët, është pa njerëz, dëgjojmë shumë sirena, ambulancash, dhe kemi qytetin e Albanit edhe zonën e sipërme të New Yorkut, e cila ka shumë më pak të prekur dhe shumë më pak viktima, të cilat mund mos futen fare edhe në statistikë. Vendi më i prekur në qytetin e New Yorkut është Quincy. Edhe Quincy është një qytet dhe një zonë e cila ka një popullsi goxha të lartë, dhe kur flasim për të prekur, kemi 37.919 të prekur në qytetin e Quincy dhe pastaj pasohet nga qytetet tjera, nga zonat tjera të New Yorkut. Ndërsa kur flasim për në rang shtetëror, në New York flasim për 550.579 persona të testuar në total, kemi 24.567 të testuar vetëm ditën e djeshme, sepse të dhënat updatetohen me një ditë vonesë në faqet zyrtare, dhe ndërkohë kemi të testuar pozitiv, pra raste pozitive 222.284. Zoja Musha, në qoftë se tashmë flasim për shifra, për numra, por këto duken kryesisht parëndësishëm kur shohim numrin e viktimave që vjen kryesisht nga New Yorku, por edhe në total nga Shtetet e Bashkuara. Ju jeni edhe atje pjesë e medias dhe besoj keni mundësi të raportoni dhe të lexoni analiza të shumta dhe ekspertiza që po bëhen kryesisht në SBA. A dihen faktorët, motivet se pse pësoi kaq keq Amerika me një sistem të atill shëndetësor nga kjo pandemi? Dakor se gjithë bota u gjet e përgatitur, po këto shifra enorme? Edhe Amerika është gjendur e pa përgatitur nga gjithë kjo situatë, madje qysh në muajin janar, këtu në qendrën administrative të shtetit New Yorkut fliteshe që New Yorku po të vinte pandemia, do ishte shumë i papërgatitur. Kështu që nuk ka mjetet mjaftueshme për testime, edhe mjekësia është ka qenë sipërfaqësore për këtë lloj pandemie. Kështu janë të paktën analizat edhe se çfarë flitet nën zë. Sigurisht që këto janë gaburimet e mia konfidenciale, edhe nuk janë zyrtare të thëna nga zyrtarët të shtetit New Yorkut, por është gjendur e papërgatitur si çdo vend tjetër i botës. Ishte këtu e quajnë si kudo e quajnë armikun e panjohur. Kështu që ti mund të rruhesh nga një armik i cili nuk e njeh. Zoja Musha, megjithatë duket sikur një shtyrje tjetër të radhës për pasojat me cilat po përballeni sot ja dha edhe politika amerikane. Me një lloj ngadalësimi, me një lloj vonese, ndoshta neglizhencë për pasojat e mundshme, edhe vetbesim për mënyrën se si do ta menaxhonte. Madje kujtoi presidentin Trump që në javët e para, i cili fliste për normalitet, për rutinë, për hapjet e ekonomisë ose për rikthim në rutinë, çka duke e çuditshme kur e gjithë bota po raportonte për mijëra viktima nga Covid. Po, politika nuk i dha asnjë lloj rëndësie. Këtu marr shkas përveç se presidenti Trump është dhe guvernatori i shtetit New Yorkut, që në fillimet e pandemisë dilte në konferenca për shtyp shumë rrallë dhe dilte i qeshur edhe me shpresë të madhe që ne nuk do na gjente asgjë. Por ndërkohë vetëm 2-3 ditë më pas deklaratave të tij që ne ishim të mbrojtur nga gjithçka dhe Amerika ishte një fuqi e madhe, dhe mund të ishte imune nga e gjithë pandemia, filluan, ai ishte më serioz dhe mori masa serioze për karantinimin e New Yorkut. Por gjithsesi politika po vazhdon ta përdor si luftë të veten situatën e COVID-19 në Amerikë. Ka vazhdimisht përplasje mes guvernatorit New Yorkut dhe presidentit Trump, midis disa guvernatorëve të tjerë të shteteve të tjera të Shteteve të Bashkuara. Kështu që politika nuk e mori serioze.
Këtu dua të ndalojmë për pak sekonda te kjo buzëqeshja e veshur e politikanëve amerikan, pothuajse deri në momentet e fundit, pra në prag të humlerës. Ndërradhat e njerëzve në reagimin qytetar amerikan, a ka një lloj akuze kundrejt tyre, një revolt që do të ishte krejtësisht e natyrshme dhe justifikueshme me pasojat me cilat ata po detyrohen të përballen sot. Pra, ndoshta një sensibilizim i mëhershëm do të ishte me më pak pasoja në radhët e popullsisë sot. Atëherë, kur flasim për qytetarët amerikanë, sot Amerika është ngritur me protesta në shtetin e Michiganit dhe janë pro politikës së Trumpit për rihapjen e vendit. Kështu që nuk është se qytetarët amerikanë e duan këtë, qytetarët amerikanë janë mësuar të jetojnë të lirë dhe nuk e besoj që do t'i japin ndonjë shuplakë edhe do jemi disa qytetarë më pak në radhët e politikës. Pra, nuk mund supozojmë dhe të flasim për kredite mangut ose minus politike për presidentin Trump as në këto kushte. Jo, sepse sot është ngritur një grup konservatorësh në shtetin e Michiganit në një protest për hapjen e vendit, për rihapjen e ekonomisë. Amerika nuk është mësuar të jetojë në kushte të tilla, është mësuar të jetojë në e lirë, edhe të punojnë gjithë ditën, të bëjnë nga 3 punë, edhe të paguajnë billat në fund fare të muajit. Dhe për këtë janë ngritur sepse arsyeja që ato thonë është nuk kemi të paguajnë faturat, kështu që ne duhet patjetër që të rihapim ekonominë dhe nuk e vëjmë veten përballë një rreziku të panjohur. Pra, për to është më shumë e rëndësishme ekonomia, ashtu siç unë kam parë këto ditë në media, janë 4 ditë nga e hëna deri sot që flitet vetëm për rihapjen e vendit për shkak të rimëkëmbjes së ekonomisë, pasi them të drejtën ekonomia ka filluar të bie, që nga fillimi i pandemisë dhe sidomos mbylljes së Shteteve të Bashkuara dhe deri më sot. Dhe flitet për shembull për qytetin e New Yorkut, janë 8.6 milion banorë që jetojnë vetëm në qytetin e New Yorkut dhe pritet që 550.000 sipas ekspertëve të ekonomisë të dalin të papunë. Dhe këtë krizë Amerika dhe qyteti i New Yorkut nuk e ka parë që prej vitit 1970. Pra edhe qytetarët amerikanë në dëshirën e tyre për rihapje i mban disi peng ekonomia e vendit. Megjithatë, janë guvernatorët ata të cilët duan ta çojnë këtë çështje në gjykatë apo jo? Po, guvernatori Cuomo gjatë javës që shkoi ka pasur një ide për të bashkëpunuar me guvernatorë të shtetit të Connecticut dhe të shtetit të New Jersey, por më pas vetëm 2 ditë më parë ka deklaruar që kjo aleancë do hapeshe dhe do ishin 7 shtetet SBA-s, të pjesës veriljindore të SBA-s, të cilat do të bashkëpunonin me njëra tjetrën dhe do bënin një aleancë për të bërë një paketë të plotë për të rihapur vendin dhe për të rikthyer jetës normale. Eksaktësisht janë guvernatorët e shtetit New Jersey, Connecticut, Pennsylvania, Delaware, Massachusetts dhe Rhode Island, dhe nga këto të 7, dhe sigurisht e kryeson Andrew Cuomo, i cili është guvernatori i New Yorkut, nga këto të 7 është guvernatori i Massachusetts është republikan dhe të tjerët janë të gjithë demokratë. Dhe këtu rikujtojmë që presidenti Trump vjen nga radhët e republikanëve. Pra edhe një republikan është bashkuar nismës së Cuomos për rihapjen, për të bërë një plan masash të mirë menduar për rihapjen e ekonomisë, por kanë deklaruar gjithë secili nga to në një nga konferencat për shtyp që guvernatori i New Yorkut Cuomo ka mbajtur para 3 ditësh këtu në Albany, kanë diskutuar në lidhje direkte në konferencë dhe kanë thënë që i gjithë plani i masave do bëhet për një afat kohor goxha të gjatë, sepse kjo rihapje do të duajë kohën e vet, nuk po të bëhet shpejt, ashtu siç pretendon presidenti Trump. Dhe kjo e ka irrituar pa diskutim presidentin Trump, i cili ka thënë që autoriteti im është i padiskutueshëm dhe direkte mbas deklarimit në Twitter të Trumpit, ka reaguar përsëri guvernatori Cuomo në një intervistë për CNN-in këtu dhe ka thënë që neve kemi votuar një president dhe nuk kemi votuar një mbret. Kështu që Zoja Musha, a është i padiskutueshëm edhe fituesi i këtij debati në SBA? Këtë nuk di ta them, por di që guvernatori i shtetit New Yorkut, pra Andrew Cuomo, ka fituar goxha kredenciale gjatë kësaj periudhe dhe është populluar shumë.
është bërë shumë e dashur, sidomos për një orkestër, pavarësisht se ai është i dashur përderisa është i zgjedhur tashmë, por ka filluar dhe ka fetuar goxha. Ju më përmendët disa herë qytetarë të lirë amerikanë, vend demokratik, qytetarë të cilët janë mësuar të jetojnë në liri. Megjithatë, duke ja vënë kaq shpesh këtë mbiemër, të duket e pamundur të imagjinosh se si jetojnë dhe qëndrojnë në karantinë. Si është dita aty për ta? Si ja dalin? Në komunitetin ku unë jetoj, në lagjin ku unë jetoj, nuk dëgjohen asgjë, vetëm njerëz të cilët dalin për të çetitur qend, dhe pjesa tjetër e ditës është e gjitha në shtëpi, është masa e vështirë, sepse ato janë mësuar që të jenë gjithkohës të dalin, të shkojnë në punë, bëjnë dy punëra, të vazhdojnë aktivitetet, fitness, apo të shkojnë në molle, të bëjnë shopping gjithë ditën, takojnë me njëri tjetrin, dhe shoh, sidomos nga rrjetet sociale, por edhe me njerëz të cilët komunikoj në qytetin e New Yorkut, shoh që janë të gjithë shumë të rënë moralisht dhe presin një orë më përpara aq shteti të marrë masat dhe të rihapi ekonominë. Dita e tyre është katastrofike, thon disa nga miqtë e mi këtu, sidomos ato që kanë fëmijë, sepse janë të detyruar të rrinë 24 orë në 24 me fëmijët dhe do të thuash janë fëmijët e tyre dhe duhet merren, por jo, këto nuk janë mësuar kështu. Këto janë shumë të lumtur kur një pjesë e ditës fëmijët e tyre kalojnë në shkollë dhe ato janë të lirë për të bërë gjëra se veta. Pra, janë të mësuar krejtësisht ndryshe, të detyruar të qëndrojnë në karantinë, shumë e vështirë, por kjo nuk do të thotë se ata thyen rregullat. Rregullat nuk është se i thyen, që do të thotë ato zbatojnë distancën sociale. Distancën sociale, mbajtjen e maskave, sidomos në pjesën e sipërme të New Yorkut, njerëzit janë pak më shumë të disiplinuar, edhe janë më individualist, jeta nuk është jetosh ngjitur me tjetrin, jetojmë në shtëpi të ndara, larg njëri tjetrit. Kështu që zbatojnë rregulla, por gjithsesi unë sot mëngjes për një arsye time personale dola nga shtëpia, edhe pash që qyteti ishte po i njëjtë ashtu siç unë e kisha lënë para 2 javësh, sepse kisha 2 javë që nuk kisha dalë nga shtëpia, drejtoja punën nga këtu. Dhe ishte po i njëjtë, thjesht kishin ndryshuar gjërat, që do të thotë në momentin që unë kisha kontakt me një punonjës në një zyrë, kishin vënë një xham përpara, kishin një distancim social, duhet ishte patjetër me maskë, dhe gjërat thjesht ka ndryshuar rutina e jetës. Domethënë, duhet të mësohemi me gjëra të reja, duhet të mësohemi të jetojmë ndryshe, me disa gjëra ekstra. Por jeta këtu ishte normalisht, ndryshe nga New York City, i cili është duke luftuar fort për të mbajtur njerëzit gjallë dhe për të shëruar njerëz. Duket se do t'i nënshtrohemi normave dhe standardeve krejtësisht të reja të jetesës, çka do thotë se edhe aktiviteti juaj, gazeta ku punoni, media amerikane aktualisht po funksionon krejtësisht online. Është komplet ndryshe. Unë shoh duke ndjekur çdo ditë mediat amerikane, raportimet e përditshme të tyre, shoh që edicionet e lajmeve jepen nga shtëpia. E kemi mësuar. Po, domethënë, për mua personalisht që vi nga gazetaria shqiptare, ishte e çuditshme që unë të punoja më shumë teknologji kur kam filluar këtu si gazetare. Imagjino të shohësh speaker e lajmesh që drejtojnë edicionet e lajmeve nga shtëpitë e tyre. Ne nuk e kemi aplikuar akoma, megjithatë shëndetim mbi të gjitha dhe për hir të shëndetit besoj se këtë sakrificë po e bëjnë më mirë se kushdo amerikanët në këto ditë vështira. Po. Edhe diçka tjetër, New Yorku e ka shtyrë sot afatin e karantinimit deri në datën 15 maj. Kështu që pritet kemi një përplasje besoj mes Trumpit dhe Komës. Një motiv më shumë, karantinë e shtyrë dhe ekonomia e cila po tenton të rihapet. Po. Zoja Musha, unë ju falenderoj shumë për këtë komunikim dhe për të gjitha informacionet që ndat me ne, edhe pse kësaj radhe me një motiv jo shumë të mirë ishte komunikimi që realizua, megjithatë shpresoj se do të riktheheni në transmetimet e A2 me lajme më të mira nga New Yorku dhe nga Shobat. Shpresoj. Faleminderit dhe ju uroj shëndet. Gjithashtu. Ndërkohë, COVID-19 është mësuar se mund të transmetohet nga personat e prekur 2 deri në 3 ditë para shfaqjes së simptomave. Një studim i shkencëtarëve në Hong Kong sugjeron se masat e kontrollit duhet të marrin në konsiderat nivelin e lartë të transmetimit asimptomatik. Personat e prekur nga COVID-19 mund të infektojnë të tjerët 2 deri në 3 ditë para se të jenë shfaqur simptomat e sëmundjes.
Në këtë përfundim kanë arritur shkencëtarët e Universitetit të Hong Kongut. Studimi sugjeron se masat e kontrollit të vendosura nga autoritetet duhet të përshtaten duke marrë parasysh transmetimin asimptomatik të virusit. Shkencëtarët morën në shqyrtim 94 pacientë të shtruar në një spital të Kinës dhe rezultoi se 44% e tyre ishin infektuar nga persona ende pa simptomat e virusit. Vlerësohet se periudha e inkubacionit, domethënë ajo mes infektimit dhe shfaqjes së simptomave, të jetë pak a shumë 5 ditë. Studiuesit në Hong Kong pretendojnë se të prekurit janë më të predispozuar ta transmetojnë virusin 0.7 ditë para shfaqjes së simptomave. Ndërsa këtë të diel ortodoksët festojnë Pashkën, por ndryshe nga vitet e tjera nuk mund të shkojnë në kisha. Jo vetëm ata, por as i gjithë kleri në saj të masave për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Në shtëpitë e tyre, mesazhi është përcjellur tashmë: mos keni frikë. Të krishterët ortodoks festojnë Pashkën këtë javë dhe në katedralen Ngjallja e Krishtit, kleri po bëhet gati për ceremoninë e asaj që quhet e enjtja e pësimeve. Por në kish, nuk ishte asnjë besimtar përveç kameramanëve të mediave. Kisha ortodokse, për të qenë njëkohësisht dhe pranë besimtarëve të tyre, ka marrë masat shumë korrekte, që dhe shërbesat të cilat kryen, janë kryer me dyert të mbyllura. Pra, duke filluar gjatë gjithë javës së madhe që nga e diela dhe deri në ditën e kremtimit paskal të Pashkës, të gjitha shërbesat do të kryen me dyert të mbyllura dhe duke respektuar patjetër të gjitha rregullat. Për gjatë kësaj jave, çdo ditë ka pasur ceremoni të ngjashme, të cilat janë bërë të gjitha pa praninë e besimtarëve. Teksa i afrohemi të dielës së ngjalljes, e enjtja ka simbolikën e saj. Kujtojmë dy ngjarje të mëdha. E para është themelimi i misterit të falënderimit hynor, të kungatës hynore, dhe gjithashtu në mbrëmje, siç tani që po përgatitemi, është duke nisur edhe shërbesa që quhet e 12 ungjive, leximi 12 ungjive. Janë 12 pjesë nga leximi që janë shkëputur nga ungjitë e shenjtë, të cilat na tregojnë pikërisht momentet e fundit të Zotit. Në situatën e pandemisë, mesazhet fetare jehojnë më tepër se zakonisht. Një porosi të re ju lejuve të doni njëri tjetrin. Dhe dashuria mes njerëzve është lejtmotivi predikimeve fetare. Por si ta duam njëri tjetrin në kohë të tilla, kur forma më e mirë është t'i mbajmë larg, sikurse bëjnë edhe këta përfaqësues të klerit. Prezenca e tyre është e pakët, edhe pse në festën më të madhe të krishtërimit. Sikurse pohojnë vetë ata, kjo bëhet për arsye sigurie. Mironi është teolog dhe në situatën e këtyre ditëve mendon se forma më e mirë për të festuar Pashkën është me familjarët tanë, për të cilët përsërit mesazhin e kryepeshkopit Anastas, i cili gjithashtu mungon në kish. Edhe mesazhi i kryepeshkopit, nëse ju keni qenë vëmendshëm, ka qenë të largojmë frikën. Dhe si mund ta largojmë? E unë e thash, frika largohet me besim tek Perëndia, duke besuar se Zoti na do dhe Zoti do veproj. Vetë mesazhi i Pashkës ky është që Krishti mundi një armik që është i pamundur për njerëzit, mundi vdekjen. Tradita e krishterë parashikon që të enjtën e Pashkës të lyhen vezët me bojë të kuqe, për të thyer me njëri tjetrin të shtunën në mesnat. E nëse jetoni vetëm, mund ta bëni këtë me fqinjin tuaj. Në një vit të zakonshëm, kremtimi i festës së Pashkës do të nënkuptonte mbushjen e këtij sheshi plotë për plot me besimtar, ndryshe nga sa ndodh sot, si këtu jashtë, ashtu edhe brenda. Por mesazhi është i njëjtë dhe vjen i drejt për drejt. Mos keni frikë. I njëjti mesazh që duam të ndaj me ju. Nga katedralja Ngjallja e Krishtit në kryeqytet. Për aty, Erion Dushi. Të nderuar shikues, me këtë material ne kemi mbërritur në fund të këtij transmetimi për sonte. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Bashkë ndajemi këtu, ju uroj shëndet dhe natë të mirë.